Përshëndetje për gjithë ju të gjithë shikues të radio televizionit Ora. Takojmë bashkë sërish edhe për ditën e sotme në emisionin Ora juaj. Është e mërkurë, data 29 maj 2019, si çdo ditë drejt për drejt nga ora 6 deri në orën 8. Në këtë emision pas hyrjes në shtëpi dhe pas me telefonatat, ju kujtoj se pas gazetave do të transmetojmë një kronik. Një tjetër rast është ndjekur nga kolegët e emisionit Boom, rast i cili është denoncuar pikërisht në këtë emision. Do ta mësoni vetëm pak momente më vonë se për çfarë bëhet fjalë. Shohim fillimisht titujt e gazetës Koha Jon. Me artikullin kryesor për sot, PD, asnjë pazar me Edi Ramën. Kreu i PD-s hodhi poshtë skenarët që vinë nga qeveria. Mind, e ndjen ankthin, e ndjen frikën, kanë filluar të përhapin versionet e daljes nga kriza, qeveria përbashkët Basha Rama. Le ta them qartë dhe prerë pazar në kurriz të qytetarëve, kur, asnjëherë. Ndjelëzin Basha rëzoi horvatjet që po bëheshin në kulisa mediatike, dhe qeveritare për të përhapur dezinformimin se Basha dhe Rama do firmosin një marrëveshje 10 vjeçare për bashkëqeverisje, po do DLSI kanë vendosur që data 2 qershor të jetë demonstratë madhe ku dihet fillimi por jo fundi i saj. Në faqen 3. Presidenti Ilir Meta mes Kosovës dhe Shqipërisë duhet hequr çdo pengesë që nuk cenon marrëdhëniet e Shqipërisë me BE-n. Në faqen 6, 7 dhe 8. Në kryetari LSI-s Vasili Këshilli Lilindjes mos paguani më për deklarata të deputetëve të huaj. Në faqen 8, sot raporti pas Francës dhe Holandës edhe Belgjika kundër hapjes së negociatave për Shqipërinë. Në faqen 10. Ish deputeti LSI-s përparim Spahiu opozita të bëj thirrje për masën ekstreme të mosbindjes civile. Në faqen 7, opinion nga Armand Shkullaku kur do të shkruaj Rama një letër kujtim gjuzit. Në faqen 11. Ish deputeti i PD-s Luciano Boçi, zemërimi popullor s'ka për t'i kursyer karigen dhe qetësinë Ramës. Në faqen 10, akuzat grida Duma kushdo që ka vjedhur me tendera sekret do mbaj përgjegjësi penale. Në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës njoftim. Agjencia Shtetërore e Kadastrës kërkesë për ambiente me qira për zyra. Në faqen 12. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, dalim të gazeta shqiptare, artikulli kryesor për sot, legalizimet për 13.000 shtëpi, ja procedura. Vendimi hyn sot në fuqi, tapi për ata që ndërtuan në tokat e bashkive. Agjencia Shtetërore e Kadastrës shpjegon procedurën e legalizimit të trojeve. Përfitojnë familjet që ndërtuan në vitet 91-2007, si regjistrojnë dosjet me probleme, kure shkrimi e gjenit flot në faqen 7. Dokumenti sekret për fajtorët e Qavbarit, dosjer analiza për ngjarjen e vitit 84 nga komandanti repartit Riza Musallari, Dalip Zhabolli dhe Hajreddin Fratari inkurajuan të dënuarit për revoltën. Deklarimet për vitin 2018, kush janë deputetët më të pasur në kuvend, zbardhen formularet e pasurive në ILDKPI, lista e plotë e llogarive dhe pronave për Shehajn Shametin doshin yllin Abazin, faqen 4 dhe 5. Për leshen e Tiranë tentuan që ta rëmbenin, polici plagos me armë të riun. Në faqen 8, intervista e ditës nga Damon Wilson, zgjedhjet të mbahen në kohën e caktuar. Në faqen 20 dhe 21, opinion nga Armand Shkullaku, kur do t'i shkruaj Rama një letër kujtim gjuzi. Në faqen 21, opozita qeveri Rama Basha, kreve PD-s, kur pazar me të keqen, janë broçkulla, në faqen 3. Tiran, vrasja e Mario Majullarit, gjykata pushon hetimet për gjuzin, në faqen 9. Intervista Alketa Selimaj, ish kandidatja për eurodeputete, po mendoj rikthimin. Konkurimi, mjek për Shqipërin, procedura e plot për punësimin, në faqen 11. Këto ishin titujt e gazetës shqiptare, është vendosëmi të ke përditshmja shekullit për të parë dhe aty artikujt e faqes parë me kryeshkrimin. Lirohet vrasës i Majollarit, nëna shteti, ma vrau djalin dyherë, kastriot gjuzi është lënë i lirë pasi ndaj tij nuk janë gjetur prova. Ngjarja ka ndodhur në 10 prill 2018. Në faqen 12 dhe 13 e gjeni shkrimi kryesor, Holanda, Shqipëria në BE, vetëm negociatat do të duan vite. Deputetët holandez publikojnë përfundimet pas vizitës në Tiranë. Në vit i largët për BE-n, gjykata kushtetuese në dorë të qeverisë, në faqen 7. Zgjidhja shqiptar, ndoni një pakt të madh kombëtar apo një marrëveshje të re PSPD, në faqen 6. Kallëzimi dhunuan policin pas protestës, 6 ish deputetët në hetim, në faqen 11. Karl Skau,
Shqipëria në Këshillin e Sigurimit nuk ka kohë për të fushuar. Në faqen 45, skandali 216 tenderet për klientët e Ramës Top Secret, masivizohen prokurimet e klasifikuara si konfidenciale dhe mirëmbajtja e rrugëve në dosje të mbyllura. Në faqen 10. Violeta Mirakaj, dinastia Dilo Sheperi, historia përjetësohet në një libër, në faqen 18 dhe 19. Hipoteka 1020 emra që kanë gati tapit në Tiranë. Personat duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e hipotekës në Tiranë, emrat në radhë pasi kanë marrë lehen e legalizimit nga Luizni. Dhe shkemi përmbyllur sudhëzimi tensione në veri të Kosovës, aksionet e policisë acerojnë Beogradin, faqen 16 dhe 17. Pas shekullit ndalemi të tema, ideja e presidentit Kosovës trazon opinionin në të dyja vendet. Skenari Thaçi, sa realist është bashkimi i Kosovës dhe Shqipërisë, në faqen 4 dhe 5 e gjeni këtë shkrim. Partia Merkel, qëndrim zyrtar për krizën në Shqipëri, nuk kemi të drejtë kërkojmë shtyrjen e zgjedhjeve, duhet dialog qeveri opozit, në faqen 3. Zbardhen dokumentet gjatë presidencës Clinton, roli Sali Berishës për të penguar pavarësinë e Kosovës, në faqen 6. Dokumenti sekret, kryetari i DEGës urdhëroi përdorimin e armëve. Ku plagos Konstantin Gjordeni, dëshmia e Gjordenit, jasim më plagosi oficerin me pistolet. Faqen 10 dhe 11. Zgjedhjet greke minojnë marrëveshjen e detit dhe paktin me Shqipërinë, në faqen 6 dhe 7. Një portret për mërtiraj dhe për Kriston, në faqen 20. Editorial nga Mirobaze, populizmi që po bënd pasigur të ardhmen e Kosovës, në faqen 8. Nga Lorenz Vangjeli, Ramën e ka rëzuar kujtimi dhe Myslimi, në faqen 9. Dhe artikulli përmbyllës nga Skënder Minxhozi ta rrezoi me çdo kusht flirtimi i rrezikshëm me dhunën, në faqen 9. Përfundoj me temën, ecim me ditën ekskluzive, punët e pistat të Mithatit. Spartak Brau publikon dokumentin. Letra që Mithat Flashëri dërgon dhe Partisë Nacionaliste të Napoleon Zervës në maj 1944 planifikua krijimi pas luftës i një federate greko-shqiptare ku komandën e përgjithshme ushtarake e merrte Athina. Braho, një letër dokument në vëmendje të kolaboracionistit modern Edi Rama, nga botimi së cilës kolegu im i ri, kryeballisti i tanishëm Adriatiku, do thartohet, është shkruar vetëm pak ditë para Kongresit Përmetit dhe në kohën ku zervistët po kryenin masakrat e përgjakshme të spastrimit etnik në Çamëri, në faqen 4 dhe 5. Opozita nga kanaçet bomba të zjarri në kullën e Surelit, paradoksi që prodhoi loja e luftës, e shpëtuan Ramën nga Hija, ku e kishin vendosur zullumet qeveritare dhe largimi nga shtresa e mesme dhe varfër. Në faqen 2. Të bekuar dhe të mallkuar nga këta palu dhe eqës nga Rbenduka, në faqen 6. Flirtimi rrezikshëm i opozitës me dhunën, nga Skënder Minxhozi, në faqen 3. Udhëzimi si do punësohen mjekët, pritet pikët që duhet të siguroni në dy fazat e konkurimit. Detajet në faqen 2. Motivet arkeologjisë, një stern e lashtë e Durrësit nga Mojkom Zeqo, në faqen 14. Mësimi pa dëgjuar i Kosovës mbi nacionalizmin, në faqen 18 e gjeni shkrimin përmbyllës. Përfundoj me ditën, ecim me liberalen. Mitrovica, luft apo strategji? Pa u mbushur një muaj nga samiti i Berlinit, një aksion i policisë në veriun e Kosovës, serbët i përgjigjen me ngritjen e MiG-29 dhe gatishmërinë e ushtrisë. Politikat e dy vendeve pas ngrirjes së marrëdhënieve 6 muaj më parë takohen në Mitrovicë, vatrën që tregon edhe njëherë sa delikate, nxehtë dhe me status të pazgjidhur është. Në faqen 2 dhe 3 gjeni flokët artikull kryesor. Basha s'ka bazar dhe qeveritë përbashkët, kreu i PD-s në Elbasan për protestën e së dielës, kure ministri ndark me shtabin elektoral, në faqen 5. Meta, zgjedhjet pa opozitën problematike, rruga e zgjidhjes nuk është përjashtimi. Intervista, presidenti flet për raportet Shqipëri-Kosovë dhe zgjedhjet e 30 qershorit, plotë gjeni në faqen 5. Editorial nga Ervis Iliazaj, dështimi spektakolari, populizmit të majt europian, në faqen 7. Koment nga Klementin Mile, rreziku dhe risku i përplasjes civile, po në faqen 7.
Opinion nga Bernd Riegert, jo revolucion në Bashkimin Evropian, rezonon këtë shkrim përmbyllës në faqen 6. Dalimin e mapo kriza politike, Rama ndarkon me deputetët, Basha s'ka bazar. Me krimin, nis loja me nervat e kundështarit, kërë ministri Edi Rama afton darkën e madhe, deputetët socialistë dhe kryetarët e PS-së në rrethe për diskutuar për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në 30 qershor edhe pa pjesëmarrje në opozitës. Kryedemokrati Lulizim Basha deklaroi në Elbasani se zgjidhja vetme është largimi i kryeministrit Basha, jo qeverisje, bashkëqeverisje me Ramën, pazar në kuriz të qytetarëve nuk do ketë kurrë. Në faqen 3. Sot progres raportet, tri vendet kundështare për Shqipërinë. Integrimi Komisioni Evropian paraqet sot Parlamentit Evropian, raportet e progresit për shtetet në procesin e zgjerimit ku përfshihen shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqia. Në faqen 4. Krimet e komunizmit, një jetë në burgjet e vëllezërve, në faqen 12 dhe 13. Bot pornovarfëri me fëmijët nëpër ekrane, nga Anton Palushi në faqen 2. Raporti zgjedhja e vatë stakës në KLP shkeli frymën e ligjit. Në faqen 5, Ayn Rand, revolta e Atlasit si revolta e liberalizmit, në faqen 9. Opinion, një lojë e re me kufit në Ballkan, në faqen 7. Sundimi ligjit, shumë të arrestuar dhe të plagosur në veri të Kosovës, në faqen 14. Dhe në rubrikën e komedit këtë dy shkrimi, rezultatet e zgjedhjeve europiane përkeqësojnë perspektivën e Ballkanit, në faqen 6. Dhe një revolucion në BE, në faqen 7. Eci me standardin, intervista e presidentit. Në vend, një vend pa gjukat kushtetus është një vend pa kushtetut, me ta zgjedhjet pa opozitën problematike. Pluralizmi politik garantohet vetëm nga zgjedhjet e lira të ndershme. Në faqen 3. 216 kontratat klasifikuara PD-LSI akuzojnë. Qeveria fsheu korrupsionin, klasifikohet si sekret shtetëror tendera me vlerë miliona euro. Në faqen 5. Ndarka e punës, zgjedhje pa opozitën, Rama mbet shtabin elektoral te Kish Vila e Verhoxhës. Në faqen 4. Diabeti gjithçka duhet të dini për rreziqet e sëmundjes së heshtur, kurat natyrale. Mbyllje 2 është në Deutsche Welle, Franca, Holanda dhe Belgjika kundër çeljes së negociatave për Shqipërinë. Në faqen 2. Zoti Mikel Basani, Basha pazar në kurriz të qytetarëve s'ka për të pasur largimi i Ramës i panegocueshëm. Në faqen 4. Vizita në Tiranë delegacioni SBA-s takime me klasën politike, zgjidhje krizës sa më shpejt. Në faqen 6. Probleme serioze, politika rënuese agrare dhe futja e TVSH-s ndër marrjet bujqësore në vështirësi. Në faqen 10. Analiza karta e studentit, fasada e radhës së qeverisë nuk plotëson nevojat bazë, lexoni në faqen 9. Përfundoj me standardin e me telegrafin, PPP-ja e re, 281 milion euro për 17 km rrugë, rekord europian. Zbardhen dy koncesionet e pakërkuara të rrugëve që do të miratohen pak ditë para diskutimit në kuvent të projekt ligjit për ndalimin e PPP-ve. Segmenti Milot Baldren i shtohen 21 milion euro nga projekti i parë dhe rrugës Orikun Dukat 50.5 milion euro për 14.7 km rrugë dytësore. Përveç kompanive koncesionare janë krijuar edhe dy shoqëri aksionere, shkrimin kryesor e gjeni në faqen 3. Ja çfarë duhet të bëjnë shqiptarët për të emigruar në Kanada. Ekspert i emigracionit sqaron kushtet e përfitimit të lejes së punës, bashkimit familjar, vizës së shkollës dhe pse shqiptarët nuk duhet të aplikojnë për azil në shtetin kanadez. Kriteret, gjuha, profesioni, mosha, punëdhënësi dhe diploma. Faqen 8 dhe 9. Ish-ministri Marco Bello, në Shqipëri elitat politike nuk qarkullojnë, politikanët kapen me thonjë pas koltukut pushtetit. Në faqen 4. Basha nga Elbasani, largimi Ramës është i panegocueshëm, nuk do të ketë më pazar në kurriz të shqiptarve. Në faqen 5. Sot raporti Komisionit Evropian, tre shtetet BE-s i thonë jo Shqipërisë, ndërsa Pro-Maqedonisë Veriut, shkaku, korrupsioni dhe gjyqësori. Në faqen 2. Politika e ditës, presidenti Ilir Meta, zgjedhjet pa opozitën janë problematike. Erion Velia nisin punën për kampusin e ri të universitetit. Xhelal Mziu, kopshti në Kamës me emrin Zarife Hasanaj. Elmaz Sherifi, kryeministri, po e çon vendin drejt konfliktit. Në faqen 2 dhe 10. Ekonomi dhe sociale, sigurimet paguar 1 miliard lek për aksidentet në 2018, transakcionet e bankave ngren euron në verë pritet e rënje,
Lista e pronarve që kompensohen financiarisht në 7 qarqe, faqen 16, 17 dhe 18. Personazhi i ditës, Elsi dhe Ludina Hyshmeti, çifti në jetë dhe në art. E lexoni në faqen 14 dhe 15. Opinion dhe koment, Vatikani dhe Kosova Dardane, nga Frank Shkreli në faqen 11 dhe shkrimi përmbyllës, Demokracia dhe opozita jashtë zakonshme, Bashës, nga Feti Zaneli në faqen 6 dhe 7. Përfundojmë dhe me telegrafin, ecim me rilindjen demokratike, deri në fitore, Bashë asnjë pazar me të keqen, largimi Ramës i pa negocueshëm. Grabitja 216 tendera sekret, Rama 100 milion euro vjedhje në përmjet kontratave të shpallura sekret shtetëror. Plani emergjenti PD-s, ulje taksave të çmimit të energjisë dhe 30 lek për liter të çmimit karburantit, projekti PD-s në ndim dhe të pensionistëve e studentëve. Denoncohet skandali Velie Helmond Varfrit me ushqimet skaduara, këto ishin titujt e RD-s, e cime integrimin, prononcimin, dritë mbrojmëllari, parlamentarizmi ka rënë për shkak të politikës kriminale të Edi Ramës. Opozita është e bashkuar për të shkuar betejë deri në fund, ka ardhur koha të ndërtojmë një Shqipëri, në Shqipëri një sistem demokratik, parlamentar, ku zbatohet ligji, në zonin faqen 3. Intervista Flejta Krepaçi, ne jemi të bindur që zgjedhja në 30 qershor nuk do të ketë, sepse s'mund pranojmë zgjedhje farsë. Në faqen 4, për Bajin Spahiu, opozita duhet të bëj thirje për masën më ekstreme të mosbindjes civile. Në faqen 2, nëse jemi të varfër por të vjedhur nga qeverisja e dështuar, nga Nora Malaj. Në faqen 6, koment nga Silva Caka, Akademia e Sigurisë kthehet në Akademinë e Rëmbimit. Në faqen 6, deklarata për media Petrit Vasili, tendere sekret vjedhje flagrante parave të shtetit. Lexoni këtë shkrim në brendësit i tegrimi. Këto ishin edhe titujt e kësaj përditshmeje. Ndërkohë ne kthehemi në studio dhe ju ftoj që ndjekim tashmë materialin e përgatitur, një prej rasteve të shumta dhe i radhës që është ndjekur nga kolegët e emisionit Boom e që është raportuar pikërisht në emisionin Ora Juaj nga një qytetar i Elbasanit, se për çfarë bëhet fjalë ndjekim në këtë moment. Ka një bazë të gjendjes ligjore e cila i klasifikon zonat e mbrojtura ujore në objekte të cilësisë së veçantë, pasi ka ndikim të drejtpërdrejtë në cilësinë e jetës dhe në shëndetin e popullatës. Ligji nr. 107 i vitit 2014 për planifikimin dhe zhvillimin e territorit i ndryshuar në mënyrë të përgjithshme në nenin një shpreh, mbrojtjen, garantimin, nxitjen e veprimeve apo investimeve të burimeve natyrore, infrastrukturës publike ku përfshihen tërësia e rrjeteve, instalimeve dhe ndërtimeve ekzistuese ose të parashikuara në territor, si dhe hapësirave publike që synojnë në realizimin e shërbimeve publike në fushat e transportit, energjisë, administrimit të ujit, komunikimit elektronik, arsimit, shëndetësisë, administrimit të mbetjeve dhe mbrojtjes mjedisit, administrimit të burimeve natyrore, kulturore, mbrojtjes kombëtare civile e kundërzjarrit, si dhe të tjera fusha të ngjashme në shërbim të publikut. Ligji nr. 111 i vitit 2012 për menaxhimin e integruar të burimeve ujore përcakton sigurimin, ruajtjen, zhvillimin dhe shfrytëzimin sa më racional të burimeve ujore të domosdoshme për jetën dhe për zhvillimin social dhe ekonomik të vendit, mbrojtjen dhe përmirësimin e mjedisit ujor. Të gjitha veprat hidrike, depot e ujit, stacionet e pompave, grumbullimit e të tjerë i nështrohen mbrojtjes dhe sigurisë higjienosanitare që parashikohet në vendimin e Këshillit Ministrave me numër 379 datë 25/5/2016 për miratimin e rregullore cilësia e ujit të pishëm, ku përcakton kërkesat e cilësisë ujit të pishëm me qëllim mbrojtjen e shëndetit publik nga efektet negative të ndotjes së tij, duke siguruar që uji të jetë i shëndetshëm, i pastër, gjithashtu dhe ruajtjen e këtyre objekteve. Kodi furnizimit me ujë dhe kanalizime në pikën 2.12 thotë se zonat e mbrojtjes së burimeve ujore si objekte të cilësisë së veçantë kanë ndikim të drejtpërdrejtë në cilësinë e jetës dhe në shëndetin e popullatës. Në emisionin Boom kam rritur një denoncim në lidhje me sigurinë e depove të ujit në qytetin e Elbasanit, të cilat prej më shumë se një jave janë lënë pa ruajtje. Duhet themi se këto janë objekte të rëndësisë së veçantë dhe pa dyshim që duhet kenë ruajtje fizike 24 orë në 24. Kjo është dera e depos së ujit në krast të Elbasanit. Për momentin, është e kyçur. Ju nuk do të besoni në këto kushte se ku qëndronë qelësi i këti objekti të sigurisë së veçantë. Afroni. Ky
Chelsea, të cilin nuk po e marrim dhe nuk po tentojmë të hapim derën dhe të hyjmë brenda, është shumë e thjeshtë, por po e vendosim sërish aty ku e gjetëm. Punon një se? Qa punë e bënë? Manovrus, se punë. Roja, ku është? Këtë gjemë po roja. Keni roja për moment? Ja. E, kështë futër qesin të poshë gurit, e? Kushe bërë rolin e rojes tani për momentin? O, si di. Ne jemi manovrus, nuk përgjigjemi për rojet. Së përgjigjeni për rojet? Nave, nave, normal. Ju e bëni, për rojet tani. Kushe? Ska një. Shikoni pak se sa i letë është të hysh në këto objekt përmes kësaj hapsirës këtu. Një mënyrë tjetër. Janë vetëm këta gurët këtu. A shumë e thjeshtë të hysh brenda rrethimit në këtë depo, këtu në zonën e Krastës në Elbasan. Janë vetëm një hap larg. Ky është teli rrethues, madje ka rënë dhe njëra nga bandierat. Roje nuk ka. Të armatosur jo, jo, por nuk ka as roje prezent tek dera apo përreth depos. Kështu që në këtë mënyrë, çdo kush mund të hyjë dhe të cënoj sigurinë e saj. Stacioni pompave në Krast të Vogël, është një tjetër ambient i administruar nga ndërmarrja e ujë sjellësit Elbasan dhe sikur se e shihni, roje nuk ka. Punoni jeni këtu? Elektropompist. Këtu janë pompat e ujit, çfarë furnizohet, çfarë zone furnizohet këtu? Lart, depot. Roje aktualisht në objekt ka? S'kam lidhje me rojet, unë kam lidhje vetëm me pompat. Jo, dakord, po roje të pompave këtu ku janë aktualisht? Se di unë. Këtu rinë roje zakonisht te ky objekt i juaj apo jo? Këtu? Po. Rrinë së si. Po më di këtë tre në punë, janë rregull. Kush po i ruan? Kjo është pyetja ime. Zgjidhja taj. Nuk e dini. Për të interesuar në lidhje me këtë problem, emisioni BOOM do t'i drejtohet tani edhe ndërmarrjes së ujësjelljes kanalizimeve në Elbasan, për ta pyetur se pse objektet e rëndësisë së veçantë kanë më shumë se një javë që kanë mbetur pa mbuluar për sa i përket shërbimit të sigurisë. Atëherë ne nuk është që i kemi lënë pa mbulim këto. Në momentin që hodhëm prokurimin për rojat civile, u ankua një firma dhe komisioni i prokurimit publik nuk ka dalë akoma me vendim. Ka kaluar çdo afat ligjor që ne prisnim të dilte dhe akoma nuk ka dalë, jemi në pritje, janë afatet e dyta. Ka kaluar goxha dhe ne gjithsesi ne kemi marrë masa duke komunikuar me drejtorin e policisë së shtetit, i cili ka shtuar patrullime në atë zonë. Gjithashtu kam dhënë një urdhëres që krahas punës të përditshme që kanë pompist dhe punë të tjera, të bëjnë dhe punë e rojes, punojësit e mi. Ndërkohë kanë nxjerrë një urdhër shteti që inspektoriati ta monitorojë 24 orë të dyja zonat në të cilin ne kemi depo dhe pompat. Mendoni se mund ta bëjnë punojësit atë që mund të bëjnë ata që janë të specializuar, duhet të them, me këtë lloj shërbimi? Neve pasuri gjithë pjesës që kemi atje kemi lidhur me telefona që i paguon kompania, shoqëria jon dhe dispeçi që punon tre turne këtu. Dhe në çdo një gjysore ne lidhemi me të gjitha pompat dhe me gjithë depot. Kështu që jemi në monitorim 24 orë për 24 orë. Pam që shumë afër derës poshtë një guri që ndronte çelësi i derës së depos së madhe të ujit që ndodhet në Krast të Madhe. Nuk e di domos mund të jetë çelësi i se kanë edhe një zyrë të vogël dhe mund të ketë qenë çelësi së zyrës. Ishte çelësi i derës kryesore të Madhe, sepse më atë çelës punoi si hapi derën e Madhe, derën kryesore të objektit. Do ta verifikoj dhe do t'jap një përgjigje, se nuk e kam parë këtë gjë dhe nuk kam ndonjë informacion. Unë do ta verifikoj dhe do të nxjerrë unë me konkluzionet dhe me masë ndaj atyre. Neve kemi pas një mirë kuptim me firmën që ishte që do t'i mande deri në momentin që fitonte firma fituese. Ndoshta firma nuk ka, nëse ti paguaj. Do ta kisha këtu një përgjigje se si unë do ta verifikoj edhe këtë rast. Qëndroni me Ora News. Meri, ishte ky pra, një tjetër rast i trajtuar nga kolegët e emisionit. Më falenderoj shumë Marianën për punën që ka bërë, vetëm për këtë rast, por edhe në përditshmërinë e saj ndjes, por gjithë gazetarët po ashtu, të cilët merren rast pas rasti me gjithçka që ne raportojmë, qytetarët denoncojnë këtu dhe
ne i përcjellim te kolegët, të cilët i ndjekin me përkushtim dhe profesionalizëm, sidomos edhe çështje të tilla të cilët prekin një komunitet të tërë. Shpresojm që të rregullohet kjo pjesë pa shkaktuar ende ndonjë dëm. Mirë kthehemi në studio. Afishojmë dhe numrin e tan telefonit 04-234-7204-069-670. 24, jemi drejt për drejt, ora 7:06 minuta, u vonuam pak, por gjithsesi e justifikuar kjo për treguar se jemi këtu, denonconi gjithçka që ju shqetëson, jo vetëm ju, por edhe komunitetit ku ju jetoni. Presim telefonatën e parë për ditën e sotme. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje, nga telefononi? Afieri Portës. Po, urdhoni. Kam një problem për rrugën këtu, kam një 10 hektar tokë me qira, kam bërë një stalopsh. Po. Dhe nuk më marrë do të dënjët e jonsës. Ka bërë kanali në skavatori, nga fali, nga fjeri, e? Po. Keri marrë tokë me qira? Po. Edhe ta nuk për marrë për tolë për ingren krat dënjët, na 200 metro. Po pse? Përse, zotëri? Për dënjët e jonsës. Po pra, po pse i merdin krat? Nuk ka rrugë, nuk ka fa? Ka rrugë, ka pastruar skavatori e ka hedhur dhe o rrugë. Eskavatori i kujt, ndonjë firme, çfarë? Çfarë është bërë aty? Kanali ka pastruar dhe ne ka hedhur rrugë. Një pjesë e ka lënë, një pjesë. Ah, kanal. Do të thonë ka zënë rrugën me pak fjalë. Po, e. I themi atij administratorit të komunës, i themi, "Çu çu ai thotë që e dolit kanalin ta pastruar." Tani hapeni po, dhe. Po çfarë do të thonë kjo? Kjo s'do të thotë që pastrosh kanalin, të heqim tokën pastaj, sepse s'ka vlerë pastaj kanali pa. Sa kohë ka kjo, zotri? Kjo ka 2 muaj. Edhe aty është gjithë dheu, ë? Aty është gjithë dheu. Ka bordi kullimi sot. Se kemi ne, ka bordi kullimi. Po edhe i kushton ndonjë gjë për ta hequr apo? E, po tani. Ne okay. Ne ta paguajmë. E qartë, dëgjoj, lë një numër telefoni tek regjia. Edhe do të marrim pas emisionin telefon patjetër. Lëre tek regjia. Jo, mos e mbyll, mos e mbyll. Faleminderit dhe ju, ditë të mbarë. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo? Po, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Po, do të thosh ja diçka. Dëgjuam që për to për ligjin 7501 këto toka duhet të regjistrohen dhe të certifikohen dhe me këto tapit të vitit nga ish komunat. Po. Dhe e para njerë që le që ka një bindje të madhe, po e dita ju lutem shumë një emision të sqarohemi se çfarë, sepse në 7-8 vende që janë ndarë tokat me ligjin 7501 na bie që të paguajmë nga 300.000 lekë. Po ne s'kemi ku të gjejmë 300.000 lekë që të bëjmë këto veprime. Ju lutem bëni një emision atje me ndonjë specialist dhe ritransmetojeni që ta kapin njerëzit dhe të sqarohen se çfarë duhet bërë. Qartë, okej, okay, do të përcjellim tek kolegu Besar Kadia. Gjithë mirat, përshëndetje për ju, ditë mbarë. Ndalim telefonatën tjetër, e kemi? Po, okej, okay, ende. Sa po linja tjetër e hapur, sepse morëm numrin e kontaktit të zotërisë nga fjeri për problemin që kishte sa i përket bllokimit rrugës nga pastrimi i kanalit. Ndërkohë e presim të radhës. Po, alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Ta buzo di ma, faleminderit për respektin. Faleminderit. Të mua të anën, po? Po? Dhe më thakë që shko aty të për problemin e kësaj të korenit, shko të keshi, a më dëgjon? Po të dëgjon, zotërit luta, mos u pyeta, më dëgjon se të dëgjoj, po? Ro, shumë për ndet. Shko të keshi aty, tu sa ati të zonë 400 kW. Po? Dhe si shumë lekush, ajo bë 34.000 lek. Po? Ku kjo zonja më tha mua do pakush do 1.400.000. O për qarë syrë me motre? Po jo sa i kështu si qëtë kjo afrofe. Po. Iku kjo mabet. Unë kam problem të ashtë i sepse më ka ikë dhe syri një. E dyta, shkoj të ashtë i të gjenës civile më kam dëshua më bjemin. Nga Fatmir Alia, ma kam bo Fatmir Milto. Po pse, do më thëse, nga Alia Milto është i gabim shumë i madhë. Dhe kam shkuat të lutëm, më të gjohë. Nga telefononi ju njërë, se nuk e di, nuk e mbaj mund. Shkoj të bashkia, të kësati. Të cila bashki? Te bashkia të Sati, ku Sati? Te cila bashki, më zotri, se nuk e di nga telefononi ju. Unë jam këtu më të janë se... A, nga Tirana, po pra mirë, okej. Nga Tirana jam. Dhe shkoj të bashkia aty unë të këtë Sati, dhe i themi zonjës e zionë, dhe ka mund si mirë një qitru unë e babës, dhe në zori aty mënyrë, Alia. Pase e më tim, Fatmi Alia. Ku shkoj të një sija shtatë,
s'kam si ta ndryshë bjemin. Moj motë, po unë e kam familja liak. Të lutem këtoti, tu pa 20 vjetë nuk ka arë pandili majko. Se baba im, ramen pas, bashkë me pandili, me djatin e vetë sotirin, ka qërë në shok kushat të amik. Ta shi nuk e ti s'ka bëj për bjemi, o da du dhe ma ka si të stedje. Po bi, pëse ta ka ndryshuar në gjendje civile, qëfar tharë? Nuk e di, mor gjan, nuk e di. Shkohet e bashkja ma më vonë në emri familja liak. Shkohet e gjendje civile të njësi e shtatë kush kjo bashkja. Ta s'kemi që të bëjmë, tha. Po këta të njësis, këta të njësis si ta kam bërë mbiemrin? Ura? Si ta kam bërë mbiemrin këta të njësis? Po, të njësis ta... Si ta kam bërë pra mbiemrin, si ta kam bërë? Ma kam bërë Fatmir Milto. Oke. Mirë, le një numër kontakti tek regjia, do të marrim telefon pas emisionit. Shumë faleminderit, apo zoti Mar. Faleminderit. Gjithë mirat. Dhe për ty mos e mbyll telefonin, ë? Jo. Okej. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Dëgjova një zotëri për 7501-in. Jemi kundër certifikimit të 7501-it. Po. Sepse ky ka qenë një ligj i gabuar. Dhe atje ku nuk ka funksionuar 7501-i, asë më sta mendoja Luizni që mund të qëtlikoj në një pjesë toke të ishë pronave. Atë kësisht, përfajsusit të ishë pronave, kam folë mënyrë individuale, jo mënyrë kolektive apo kolegjale. Dhe kjo nuk është i oguri mi, pa është i oguri keqë për gjithë pronave. Po. Duke filluar, nga më qëtlikimi i 7501-i, shdo pronave, i liqëm, i para viteve 20, apo 30, apo 20, do të qasë e vetë. Nuk do të qasit më përfajtusit e tyre. Faleminderit. Gjithë milët, telefonat e radhës e kemi. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë, presim edhe pak qastës, apo dhe telefonuesi tjetër të mbërri në këtë komunikim të drejtë për drejtë, i cili ka nisur që prej horës 6:30 minuta për shkak se dhamë edhe materialin. E përmbledhur të një tjetër rastit ndjekur nga kolegët e emisionit BOOM 04-244-720-069-20-24-2 e telefonit, po ashtu mos harroni na shkruani edhe në rrjetin social Facebook. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes zotri. Mirëmëngjes. Diti që desh të doja hataja dje, jo? Pse mo? E mora vesh që që të papak hataja dje? Pse them, pse? Po që u rëzu e direja në konferencë shtypi që të ndenjur pa trenerët ekipit komtar që përët më këshu ku. Për sërin e keq mu? U i gjenjë të plejtë mëra mëra. Po s'ka lidhje. E ishtë për pension, po e marim për trenu komtar. U rëzua dhe muri një para sa ditësh, po s'është plak? E, po jo, kjo në shplak fare kjo. E kemi marë për ide, jo për vrapë. A, për ide, që në mungojnë ide të. E. Kjo është qëtësimi më madhë që të ashtu dhjo? Për në tjetër kujtesh ato zëvëndësit ato që mbajnë nga afër, duhet të rinë në afër, si mos rëdzojnë. Po, mirë. Mazit të në bajtë ata, jam më të qenë, mirë të masa. Mirë, pa tjetër. Të lësh nëmërë telefonit, të të marim pas emisionit, kur të marim masat. Telefonat e radhës, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes, përshëndetje. Përshëndetje. Jasë nga Durrësi. Po. Duke ju përvizohë shumë për punë në ujtjelpit, që këni ban, edhe për gjithë punën që bani ju. Faleminderit. Unë kam një problem këtë të vogël, po dole kini me rëzgjëp, se ne fakisht unë jam një nga të rrujët, ka në kanë për Europë, që pagunë ka 200-250.000 lek, po vetë me kamët për shefta, me këshu sa asë njësë nama me pëllë, se sa kimi rrugën, sa kimi pushimas, këtë punë, sa asë një gjanë, se qatë me një sa të shgojnë, hekim për i punë. Që që po patë mundë se i se ju i një të bëjnë, jo rrugën e ati i në të bërë rrëdhën e qeverisë dhe të opozitë dhe gjithë shqiptarëve. Nuk e disë që dhe të bëjmë na me 200.000, 250.000, 220.000, sa herë të mushet menja. Le ma për le zakosh me pushime ato asë nuk flitet, me pas në rrasë dasë, me rrasë dhekje, duhet me u dhivë direkt me dhekë me kolegët, pritë me pagu dhekët e nëse do t'i marrin dhekët. Që se do këni mullësi ju, se që po nga bëjnë, më i lujt i qenë, se se pagu i legët ka 200.000, 250.000 legët për me botë me qitë dhe reja, shu që Shqipëria ka bolë halë, po një dhe halë tona që kjo si të tash. Nga guptaj. Kjo se do t'i një mundësi, falë njerës për ju, shtë pas mundësi, falë njerës të falë njerës. Okej. Se këni për dyrë ju, se janë bo firmat piramidale, më të të mëjashmet janë gjithë, me bo me i shikua gjithë ata që kanë firmat e rojeve private, ujësjës i pagu 5-600.000 lek për një roje, edhe kur je puna krejt kupolla, që kur thotë i këj ministri, në nuk ha një lek,
lek që ha me ata të mëdhejt. Në kuptoj. Në kuptoj. Në kuptoj. Në kuptoj. Në kuptoj. Në kuptoj. Në Unë kam 20 ditë punë, më kanë ngellit ke gjukata apelit, logaritek u të ngellit në rojës 20 ditë punë, ke gjukata apelit, edhe hajde anë kohë për deshe. Sipa të shërbimit i bënë si dulë, se gjitha lojteve prime janë bëha mi mjërë që ashtë zakoshme që nuk me rëndës që a bëha që a sketë. Në kuptoj. E ti se i pjesë e madhe mjofi në mëta, në kështë të mbiri në hek nga prej punët, po bra. Po kështu që duke uru ju për emisionin. Shumë faleminderit. Patjetër do e kemi konsiderat. Shumë faleminderit për një dëgjofshin, faleminderit për telefonatën dhe për shqesimin që bëhet publik se sa më shumë të flitet për problemet aq më të ndjeshme bëhen, sepse jo shtohet probabiliteti për të marrë masa për ta përmirësuar. Alo, përshëndetje, telefonata e radhës. Alo. Alo. Përshëndetje, mirë ngjesh zotri. Përshëndetje. Urdhoni. Mirë. Pasi unë nuk do të tregoj historikun, po të temë të fotit një. Nga telefononi, zotri? Do nga përbet. Po. Po të një, po të një historinë kam prajë pas ditë. Po të temë vetëm pak, po të temë vetëm jetë nga rizikore të jetë. Nuk të dëgjoj dhe aqë mishë, dëgjoj është shumë keqë. Flisni pak më, po? Në të shikohet dhjetë ashtu, një të pse? Pashki. E jemi le emiruar atë, i një objekti është gatin të shemën. Qëfar objekti? Sa shi, po përveç këtaja, të të sjarohem me gazetarin do të të mërë, po kemi ujret e zezat gjithë lajtë se kemi këtu në prëndë në shpi. Qëfar objekti është taj që po shembe, zotri? Kora, atu edhe dhije kam tenë bashkia, ma në kur. Më dëgjoni pak? Problem. Alo. U istio këtë kështote, të gjitha do institucione gjanë këtu. Më dëgjon pak, zotri? Vetëm në premëtoj. Alo. Urdo. Qëfar objekti është taj që po shembet? Dhe shpi banimi, që jetoj një, kemi blerë këtë. A, është banesa juaj? Banesa jo, ne. Aha. A përveç që amis, po në rëzikohet jetë dhe këto blerat e kjithë statit. Ujre të zeta, e me ankur dhe tje, jo të ta preventivi, jo këtë një, se kam me gjitha të të janë skarimi që mundi të edhe në gazetare, të hakon dhe gjithë. Okej, e kuptoj. Okej, shumë faleminderit. Ndalemi telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Ju urojmë shëndet. Faleminderit. Jam një banor në lagje numër 2, rruga Todi Shkurti. Po. Kam marrë edhe një tjetër, kemi folur bashkë me zotin Todi. Po. Për të dërguar një gazetar që shikoj gjendjen e rrugës që është këtu në pallati 15, rruga Todi Shkurti. Ju lutem. Mundësisht ka mundësi të dërgoni një gazetar që ta shikoj gjendjen? Pa tjetër, për së është në një gjë e madhe. Po të lutem, të lutem. Rruga Todi Shkurti, pallati 15. Okej. Okay. Faleminderit shumë, mirë. Faleminderit edhe juve ndërruar, presim telefonatën e radhës. Nëse kemi? Po. Alo, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Ule zërin televizorit. Unë duhet të flasë çik po. Ule zërin televizorit. Po flisni. Nga telefononi, zotri? Nga Shkodra. Po. Po çnime që janë ngritur shumë çnime. Uj, dritët, bagaj taksat, të vëshë, jo korendim, jo këto, jo këto. Dritat korendim njësoj, janë e njëta gjë, po? Që ato taksa më bëjme, to si kemi paks për para. S'ke pas taks, drita s'ke paguar uj? Pas, unë bagojshë vetëm uj në kornë. Po pra, drita s'kishte. Po drita si paguanit për para ju, ha? Më falë, 1.000.000 një pish. Ku ke pa 1.000.000 lali heri, një pish? Ku e ke pa një? Ke pa në pish 1.000.000 dhe. O që am pa në kjo vërë. Qa për kjo që me vota të vjevur bën vjetë dhe popri. Okay. Në vëtë të për një rrugë aty për 1.000.000 pisha. Qa bët më e dhe të rezikë apo jo? E të rezikë kjo lali jeri.
Pandaj ju them gjithë popit, mos, mos të votohet e Lalieri, mos votohet fare. Po ti e ka Shkodra, që kemi Lalieri? Në vend t'i japi atyve me ndime ekonomike, t'i japi lek. Ti e ka Tirana po nga Shkodra, se s'po e kuptojnë tani? Ble pisha. Më dëgjora po jo? Përdo. Ti e nga Tirana po nga Shkodra? Po jam nga Shkodra. E, po mirë. Po më të marsha. Po më të marsha? Mi pra, nëse s'ke diçka tjetër, unë përshëndet shumë. Po. Gjithë mirat. Faleminderit për telefonatën, një ditë mbarë. Kaloni, presim qytetarin tjetër, alo përshëndetje. Okej, është larguar. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Jemi drejt për drejt në televizionin Ora, në Radio Ora 96.7 MHz, po ashtu edhe në televizionin tjetër, Channel One, kështu që mund të ndiqni në shumë mënyra për të mos humbur emisionin e parë, që çel si palin e programacionit në radio televizionin Ora, çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8 nga hëna në të shtunë, po ashtu ne jemi edhe në live stream oranews.tv, mund ta shihni aty në cilësi high definition, por edhe në kanalin tonë në YouTube. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Unë nuk isha me zgjat shumë, vetëm për atë misionin që dhatë ju aty në fillim. Jo, them sinqerisht, është një problem shumë delikat dhe shumë problem i madh. Patjetër. Dhe unë nuk e dija e ngjojnë këto institucionet që të marrin masa më ekstreme për këtë, që të letë një depozit e ujit, të gjithë të furnizohet një Elbasani tërë dhe të lejnë atë gjendje që pam neve këtu ke emisioni bum, kush e do, unë për të themë është skandaloze. Në qovë se do bosh një gjone që i themi shteti diktaturë, që të dishtë ishte i diktatori që ka qenë, aje varte me atë drejtorë si me zori dha përgjigje asaj gazetarës, si jo po jemi të bo këta, ato jënë vetëm mashtrime, jënë vetëm për të justifiku. Unë qofësin gjërë institucionin, prap njëri duhet marrin masa më të repta, se i caktojnë punë dhe njërzit nuk shkojnë punë, nuk e krynë dëtyrën. Edhe pra ne për them që jo është me gjithmen skandaloze që një problemi tjilë. Falenderit. Shumë falenderit, falenderit. Në patjetër, në fakt duhet falenderit edhe qytetari që ka të rëndësuar vetëm pak javë më parë në emisionin Ora Juaj, situatën problematike, duhet thënë, por për fatë mirë ende pa u celuar siguria e ujit pishëm për qytetarët Elbasanit, dhe shpreson që masa tjetë me njëhesh për në mënyrë që të parandalohet diçka e tillë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotri. Po? Pse s'kontrollohen firmat private nga shteti, zoti Klodi? Në shkuptim, cilat për shembull? Po si, në shkuptim, policia private, pse s'kontrollohen nga shteti? Po për... Shkruhet në zyra, të shkruhet nësh në zyra, shkruhet letat nësh, shkruhet në zyra, nësh që kanë të policia private që si punën. Po kam përshtypjen që institucionet merren kur ka një shkelje dhe kur... Po të shkruhet, nëse s'kene kuan, asë janë kjesë që në kupojmë që ne në hezin dhe këpër i punë. Kuptoj. Gjena në pikë të halët mërë. Këndë një rasë konkret? Marrin brokën ato që rrinë, në shalatën tonë ditën nga punojnë ma gjithë i sjeni se e kur shtep kur shporet tjona. Asë kina lezë a gojnë, asë kina... Do të shivit kjo punë. Po, pa tjetër, është ajo që thatë ju, pra që edhe kur ankohemi të rezikojmë vendin e punës. Kjo është një lloj filozofie. Kena po licencën e me porat tjona, kena po 200.000 lekë, kena po kursin 15 ditë. Qa dojnë dërsh? Ne i bëdesit në të koncentrat e lupin gjama tepër. Një kuptoj. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Në fakt është një problematikë e theksuar kjo çështja e sigurisë private, për atyre që punojnë në fakt dhe punojnë jo pak. Gjithsesi, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Yes. Mirëmëngjes, zotëri. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mora shkaka i emisioni Regina Gjungës, mëro. Për ne të moro më fort. Nga telefononi ju? Kavaja. Po. Ule zëri televizorit, ule. E ullon. Okej. Mirë më këti. Jo. Po. Një gjoja të tritar shehu më rama të. Gjallin e komisarit batalionit tezën si kanë vra njërës dhe kanë sakatu njërës e dalin e të i manjë qëllimi se dhe nëtari partijës demokratike. Që bëhët këshu mërbur në këto njërës dhu dhikë mi halane. Nga këto kriminele, nga këto njerës pa shpirë, pa... Si mërë, aji njeri të fjasë është aqe zberë mërë burë, se
ka Saliberishin, ka Xin, ka Ypsilonin, aty të flasi. Se më që kërkon ai, më kërkon destabilitet Shqipni. Ai kërkon vrasi njerëz për burse, si që ka vraj jati 5, ka që komandantit batalionit 5, më burë. Që bëhet këtu, më burë, ore, kështu të shkojnë nere. Të njerës në e kryo, të zdojt ishin politikë para, më zdojt i pjotin. Në nëjën bën loj gjonësh, loj maskarligjësh. Që kërkohat këtu, me ata kalli të hullin, atë e diramë, shkoj të kapin kë shpia, të izolojnë. Po jetë kërkojnë desabilitet kë njerëzit, në burë që bëhet. Të kërkojnë të shkatrojnë Shqipnin. Që me zinë për mërë vetën, ka për të du të shkatrojnë, shkoj të kapin e diramë. Të izolojnë. Kuptoj. Po jo. A i tjeti të thot një vjefjakën, e i Berisha. Po që bëhët mërë klotë kështu mërë burë. Edhe ju medjet duhet përnoni mërë burë. Ti një përgjigje në ti. Se jenë gjithë bashkë të o klotë di. Në shkuptim se. Jenë gjithë bashkë mërë burë. Jenë gjithë bashkë. Nuk e kapi një një tjetit të fuzin burë të. Po që kërkon kërkon kërkon. Një jo. A i Berishë kërkon gjukatë kushtetuse asë kërkon. Ska gjukatë kushtetuse. Kushe shkatron gjukatën kushtetuse. Shkatron ta më gjivun. Njerëzit që i kapi me ti unë. Po pra po po. Njanë ca gjëra teknike që... Kushe shkatron? Se li Berishë me shokën parlament me... Po pra po po, është çështje më shumë se sa kaq kjo kushtetutës, kështu që mos e futemi. Po kjo më burr, po nuk po e morin vesh për çfarë politike luash. Po tani që nuk është normale që një vend të ri pa gjykatë kushtetuese, kjo nuk është. Më kupton sepse mirë apo keq është një lloj arbitri për institucionet, gjykata kushtetuese. Më kupton? Edhe për çdo shkelje të pretenduar nuk kemi se kuti. Amerika, o Klodi. O të kuftoj ty, Amerikanë të kemë morë për Sibër, leje në dorë aty, të si jonë finasë Amerikanë, asë këto... Dakor, po të gjo, ka një gjë tani, nëse jelëm në dorë këtë Amerikani, këtë Gjermani, këtë Francezit, hajde të votojnë politikanët Amerikanë, bëse, pëse votojnë këtë atanët. Po të i vunë rjeshtë të 120 vjetë që votunë reformë në drejzi. Po mi pra, po jo gjithka duhet të zhidhin ata, se të ke fundit ne paguaj me taksa tona politikanës shqiptarë. Që që hajde paguajmë Amerikanët dhe Italianët apo Gjermanët, do i paguajmë dhe më pak dhe s'do na vjedhin. Se ne tani përpaguajmë... Ne shtetër, ne shqiptarët vjetë nuk bëjmë shtetë. Po mi pra tani, mos dalim... Në shqiptarët, po me Artur Zhejt ta të bëjmë shtetë që... Dhe në Franka pasat mu është dhe një ramën... Dhe gjo, Artur Zhejt nuk është politikan, Artur Zhejt është një gazetar që nëzirët sa të vërtetat hidhura dhe kujti pëlqenë ku nuk i pëlqenë. Po si të vërtetë, po dhe gjo, e kam thënë shumë shpesh, më dhe gjo pak, si kur e keqa e këti vëndit vinte nga media do të regulloj shumë shpet. Po po si ishte media, kjo Shqipëria jo në vogër do ishte bërë keqë më keqë. Se që arës sot, më kupton? Edhe s'ka lidi asë me mërët përveçëm, asë me mërët përgjithëshëm, a që më tepër me gazetarë. Sepse në përqena po... Po nuk ka lidi më... Po s'ka lidi e fare më, më beso për këto. Po të vërtetat gjithësit do njërë edhe të hidërojnë. Po që lidi e ka, si mund të shkatroj një gazetar një vënd për shumë? Kjo është gjëja më e pa kuptim, do më thënë, ju nuk thoni ata që na drejtojnë dhe që kemi dhënë fatet tona, që po shkatrojnë, po thoni që si mund vjedh për shembull një, po si mund ta vjedh një gazetar një tender për shembull, ma thuaj apo po të jap një rast konkret. Si mund vjedh një gazetar një tender? Si mund të jap një firmë, një kompani private për një rrugë 10 milion euro, mund të jap 70 milion euro? Ma thuaj ti këtë lloj mekanizmi, si mund ta bëj? Po jo, more, dëgjoj. Për sa kohë politikanët shqiptar të kenë persona që mendojnë kështu si ju, do bëjnë akoma edhe më keq. Po ç'a lidhje ka? Po ku? Televizive. Po jo, mërë, jo, se nuk është ashtu si thonë. Po të gjithë në përstutje televizive atë kriminele... Nuk ka lidhje, jo, nuk ka lidhje fare. E ndalim... Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje fare, më beso për këtë. Nuk ka lidhje se tani ti po kalon nga një degë në degën tjetër dhe asgjë s'po thua, më kupton? Do të thonë po kalon këtu, po kalon aty gazetari kështu, gazetari ashtu, tani po na nxjerr edhe këto rojet private, mos ja dhe këta përgjegjës për situatën e keqe në Shqipëri, më kupton se gazetarët po i bën. E kuptoni se ç'a bën, je keq. Ç'a po bëjmë ne? Ne po ndihmojmë qytetarët në pikë të mëngjesit, edhe ti po flet broçkulla kot. Ja, këtë po bëjmë ne. Ne po ndihmojmë qytetarët zotëri edhe ti tani po prish programin kot tani. E kupton? Ne ndihmojmë qytetarët, i thoni ç'a po bën. Ja pra ky është misioni medias. Ke ndonjë problem ta zgjidhim ne? Se po thua media. Ja pra po mos ishte kjo media, ju kush e di ku do ishit sot. Nuk kam marrë telefon me zgjidhi halli se s'ma ke zgjidhur. Cilën për shembull, na e thuaj. Çfarë halli? Po ka pasi ç'regjistrim që me zgjidhje rregullova. Çfarë ç'regjistrimi? Ka tek 68 duke ç'regjistruar që do erdhën në Tiranë. Një minutë, më gjua muti se nuk sem patun.
Edhe nuk e zgjidhë, morëm telefon me gazetare, me gjithëm, prit këmhaje, prit aty, po, prapë nuk pas zgjidhë. Pa, a fole me gazetare? E, gazetare jetë. A fole, po unë nuk jam, nuk marrë në punë. Në telefonet nuk merdi. Në gjoj, para fole me respekt një, se jenë në publik. Gazetari jot. Po pra po, po tani tregon. Po mi po po dëgjoj, po ne nuk pretendojmë, po ne nuk pretendojmë që të zgjidhim çdo hallë, apo apo mirë pra pa kamandë, ne kemi zgjidhur hallët. Po dakor, po shumë mirë pra ke bër, po ja rastet e tjera që kemi transmetuar dhe disa i kemi zgjidhur, se disa nuk lejon edhe ligji. Hë. Mirë, jo, nuk e çatua, po dëgjoj, po nuk është, un po përpiqem të tregoj që nuk është media përgjegjëse për ato se çfarë ndodh në vend. U kupton? Po çfarë lidhje ka, dëgjoj. Një sekond tani. Domethënë ish shifaj, po ja ta shpjegoj, apo s'ke durim. Edhe këtu e mbyllim se shkoj shumë gjatë pastaj. Protagonist të rëndësishëm të politikës të një vendi, çonse ka se kush janë. Thirrën në çdo studio televizive dhe në përbot. U kupton? Sepse kanë qenë dhe janë përgjegjës për gjithçka ka shkuar mirë apo keq në një farë mënyrë. Edhe është vetë publiku ai që ndan gjën e mirë nga e keqja. Sepse ka qenë zëvendës, ka qenë ish president, ish kryeministër, ish kryetar. E kupton, ka qenë protagonist i jetën politike dhe vlen ato që ai thot. S'ka lidhje me emër të përveçëm. Si? Po nuk vlen fare më kjo se këto komunistët në kohë më burr, po kanë të bëjnë me më burr. S'më kuptove. Jam komunistë, më super komunistë, kam vrarë njerëz, po doli krita dumë aty më rom, ka vrarë njerëz i ati krita dumë, po strit. Po jo më çeli. Me që pa pa aty më. Si më këmbë, me ju që i votoni. Me ju që i votoni bëj muhabet, me ju që i votoni dhe dilni. Me ju që i votoni bëj muhabet. Ti i pari. Po ti, aje i thashë të bukur. Po ti i pari, po refuzoi, pse se refuzon ti? Pse nuk e refuzon ti? Cili kryetar i jot? Dëgjoj, prit me kë. Kujt i thua kryetari? Kujt i thua kryetari joti? Kujt kryetari thua ti? Po kujt i jot aty, jo e qisni këtë. Cili kryetari jot? Po turp të kesh se unë nuk jam, unë nuk mbështes asnjë lloj partie njëherë dhe s'kam votuar ndonjë herë, kështu që turp të kesh që më thua mua kryetari jot. Po ik moj, mbyllja këtë se kjo ka prototip i veçantë kot. Domethënë, okay, gjithë kjo situatë dhe gjithë kjo e zgjatjes së kësaj unë përpiqem që ndonjëherë të futem edhe në mendsinë e njerëzve për ti ndërgjegjësuar sadopak sepse në një farë mënyrë edhe ndihmon për të hequr disa nuk e di si mundi quaj në mendjen e tyre, por ka një gjë. Dhe e them me bindje këto, jo vetëm unë, por ndaj edhe me shumicën prej kolegëve që nëse media nuk do të ishte aktive, nëse media nuk do reagonte për çdo situatë që prej rëzimit të sistemit. Mirë apo keq, gjithsesi ka qenë një lloj arbitri pozitiv në shumë raste, po i përmend këtu sepse janë disa dhe s'dua të anashkaloj. Por të thuash që media është kontribuon në shkatrimin, në thonjë, se s'mund të krasoj me vendet e Afganistanit, po thuash që Shqipëria ka problematik media dhe kontribuon në situatën e rëndë, kjo është pastaj, s'po them ndonjë fjalë tjetër. Mirë, kërkojnë dijes, nuk do ndodhë më kaq shumë gjatë dhe nuk do përpiqem që të ndryshoj mendimet e njerëzve, gjithsesi e kam për masën në përgjithësi për ta bërë një gjë të tillë. Presim telefonatën. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirë për emisionin. Faleminderit. Jeni gëzuar të kryqyer. Faleminderit. Dashur plotëshëm për gjon kam 3 ditë nuk të kap. Kam parë emisionin e së Liberishës. Ka hapur politik. Ka hapur Berisha emision. Se mas me partia të votoj. Ka hapur Berisha emision. Ja, që bon e të notë ka Feziu. A ju mushet menet poplë shqiptarë që ka këtë, ka qenë e kriministrë edhe president për 30 vjetë ka lejtë dhe politik shqiptare, ma të lojë aroganta. A ka mundësit këtë qenë president dhe kriministrë kë njëri? Të të rriti nuk e dinë, se ne e dinë në të vjetërit. Ma të lojë përgjigje, ma të lojë aroganta, ma të lojë që unë marë shështaj për këzyre, gjitha. Me gjitha të pak kërësi ka. E qartë. Kishë i gjatë tjetër. Po, vetëm shkullimi se jam në reklama. Po? Në demokraci. Asë demokraci s'kemi, njemi më keqë të kohën dhe hoqës, një diktaturë e të mërshme. Diktaturë hajdutë është kriminellës. Aje që punon nuk shpërblehet. Aje që i vesh shpërblehet Shqipëri.
Dhe kishte gjon, para 2 vjet, 3 vjet që bëj thirrje me sa amerikanë ndërhyjnë për një fondësi. A që bëha fejime, a po unë prave i qofë të masasë Amerikona ka përshqinë të Evropian për të përshqinë. Të E këpdoj, dëgjo, jam shumë i detyruar që të kaloj një jamësi farë të shkutu publicitare, para se të kaloj në reklam, një serim vogël për telefonuosin që kishte pak, që telefonoj pak më herët, që tha kuretari jo, sepse ma në shkaloj. Unë jam kuretari vetës, jam kuretar kam ata që më kanë marë në punë, kështu që nuk ka lidhje me kuretar njërës apo forës politike, dhe e the me bindje, me shkronjën të më dharë që nuk më interesojnë këto asë njëra asë tjetra. Për sa kohë, jam në një mision të shkëllqyër dhe human, si që është aji profesionit gazetari. Publicitet vi me njëherë. Këtë dhemi pjesën e dytë të emisionit të ora juaj për ditën e sotme. Ndalim telefonatën e radhës. Alo, për shëndet, jemi mëgjes. Alo? Mëgjes, zotri. Do të thojë, që në të njërë shumë më bërë dhe o që me opozitën, me median, me qida. Ore, mirë me opozitën dhe me mazhorancë, po me mediat që kanë, po me urën. O, këpër, unë do të themi diqka. Unë janë vetë i Shqipërisë mesme, të ngjirin e lalgjit. Po? Po, vetëm themi diqka. Njëramësë më e madhe, është Shqipërinë e mesme. Që gjithmonë shajnë ato maloke, jo kjo e jo, se po flasim shumë la shqiptarëshe, eh? Po themi diçka, ignoranca më e madhe është Shqipërinë e mesme. Ignorant do të më thoj, e vetëm për hoxha aty i gjeti sërhimin. Jo, po nuk. Domethënë, okay, raste specifike, nuk mund të përgjigjsojnë edhe një, e kupton se. Mirë, po unë jam vetë i Shqipërisë mesme. Dakor, po një arsye më shumë për të mos. Ignoranca më e madhe është me telgun, e kupton ato. Edhe ato akoma e majn mentalitet. Folte një, ja bëj drejsa liberisha kjo, ajo. A kupton, akoma merret në opozitën. Po si s'ka i fjalë për këto 6 vite qeverisje, kupton apo jo? Po, po. Që themon, unë nuk e di ku t'ja fillosh, se sa damët mëlloj me endo. Ose liberisha bo një rrugë, shiko, bo në të hoqi vizat. Që sotaj, që po një këtë për 6 vjetë? E futi Shqipërinë NATO, po ishte, ajo ishte, po tia e opozitë ishte. Më në kesh... Po, bravo. Me opozitën, me medin... Por është më shumë se sa... Por është ashtur dhe burë. Shqiptarët me e cotë me opozitën. Po me e dhamë i qëllërinë, aja hiku. Unë nuk e kuptoj, shiko. Po. Po është tur dhe më për shqiptarët... Për shqiptarët cotë me... Nuk ka si dhe në botës. Ne si dhe në botës. Ne si dhe në... Nuk e di. Edhe ato botës 3, botës 4, nuk merën me opozitën. Merën gjithmonë me qeverinë. Kjo qeverinë votu, 2013, morën 1 milion vota. Njëm dakot. Por u votu për gabimet që e boni, për shemën. A vështishtë se hini NATO, oqi vizet e boni rrugë, boni ura, boni shumë gjënë. Në ka për detyrë zhdo qeveritë e ke fundis, ka? Edhe nënë. Nuk ja dhanë votën, ja dhanë ti, sepse ky, sa të bëjtë shumë dhe sa Berisha që boni Berisha për 8 vjetë. Nese. Për shemë, dhe? Po që boni në fakt, ndodhë i komplet e kundër të. Se në fakt të shifën, po njërë të shqiptarë, nuk i shifën? E këtë në përja. Unë nuk jam me Berishën. Nese, asë ne nuk ne interesojnë këtë biseda, gjithësësi, do më thonë unë më shumë e zjata me zotrin pak më parë për qështjen e medias. Tyre njëzë, kësaj kategorie, se që është pikrish kjo kategorie, që qeverisët keqë, të e majnë kam, të e kjeverisët keqë. Po dakord, por ne gjithësësi së mund të të imponojmë, se cili ka bindjet e vetë, andaj, edhe nëse ju apeloni apo jo, ata sërrisht... Këtë duhet mori mësimë, këtë duhet dhonë një mësimë, një do tjetë gjatë shumë. Jo, unë e zjata shumë sepse e kisha me çështjen. Ja, ja, më dëgjo pak. Unë e zjata më shumë sepse e kisha me çështjen e medias dhe këtë i u përpoqa që të kuptoj. Ashtu, në 2019 një shqiptar sot të flasin në të lloj mënyre, e kupton apo jo? Unë nuk e di. Shikoj. Nëse secili ka. Shqip kanë të spaskën sy, ku jetojnë këto? Në Han. Po që të në Shqipëri këto? Mirë. Okej, okej. Ishte i qartë mesazhi. Unë falenderoj shumë dhe të uroj gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Klodi. Mirëmëngjes. Po. Faleminderit për emisionin. Po, faleminderit dhe ju që na ndiqni. Unë kam marr para
nga 4 javës. Po, nga telefononi, në Novosela. Në erë në gazetarët, në faleminderit për atë që i druguar. Nga telefononi ju? Ne nga përmeti, nga Balabani. Ishte problemi një rezervuari. Po, si a bët? Dhe herë në gazetarët. Shumë mirë. Dhe digjit njëzë janë të interesuar, se asë në media nuk dorin në përlajnë. Dhe gjo, po ka një gjë, ja të ta shpjegoj. Dhe pa tjetër që do dalë, nuk e di se me kë kanë kontaktur atje, keni dhënë intervista, keni shprehur shqetësimin publikisht apo jo? Po, po ata herë dhe në morë intervista. Okej, okay, shumë mirë. Sepse ka një gjë, do më thonë, në emisionet të tila... Ua përshëndetje me dhe ata që ti u tregove shumë korekt. Ja të ta shpjegoj, se do më thonë, nes mund të shkojmë, nuk mund të qojmë dëm, mundimin, duke ardhur nga Tirana në përmet dhe pastaj mos transmetojmë materialin. Nuk ndodh kjo, nuk ka shans. Por çështja është thjesht që ndoshta vonohen disa ditë, sepse ka disa materiale të tjera që kanë qenë përgatitura më parë, më kupton? Kështu që patjetër që do transmetohet shumë shpejt, madje do marrë dhe një përgjigje pas emisionit me gazetarët se kur do jepet. Do ta shikoni edhe në emisionin Bum, do ta shikoni transmetuar edhe në mëngjes në programin Ora Juaj. Sepse të gjithë njerëzit janë të interesuar edhe patjetër. Patjetër, patjetër, nuk në radhë të parë nuk do të çojmë edhe në një emision lajme të Sanxhirit, prapë. Patjetër, patjetër. Sigurisht që po, do ta kemi edhe në rrjetet sociale madje po ashtu. Kështu që mos u shqetësoni, për sa kohë gazetarët kanë ardhur e kanë kopësitur atë punë, do ta transmetoj. Kjo nuk ka pikë dyshimi, domethënë. Shumë faleminderit. Okej. Okay. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Jo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Më duam të shtiki sinqerisht. E kam të shtuar disa herë. Qytetarë që nga prishin një atmosferë të opinionit publik, sa majtës djeftë, sa pët majtës. Ore do të kuptohet që kjo politik tradicioni, neve duhet si qytetarë të nga bëj, të nësën për të edukuar në rrasë parë dhe vetën e dy gjerë. Në fakt, më falë që ndërpres, po një kolegu jonë njiftuar më brëmë në emisionin e gazetarës Sonila Meqo, tha një gjë shumë bukur, kjo nuk është tranzicion, tha kjo është situatë normale, edhe kjo e politikës, po kjo s'është tranzicion, se tranzicioni do më thonë vazhdon në një kurb që është në nivel pak deri te zero dhe shkon në rritje pozitive. Ndërkohë kjo situata jonë politike kështu ka qenë që prej fillimit, më kupton? Konfliktuale, me gjuhë urrëtieje, pa argumente për kundërshtarin, shaj njëri këtë, shaj tjetri atë, hajde mbushtet, largo, bëj përgjegjës atë që ka ikur, atribuoja fajin të tjetë, nuk është fazë tranzicioni, kjo është situatë normale për politikën shqiptare, se po të ishte fazë tranzicioni, do kështë njohur ndo një diçka pozitive. Andesh, të thosha këtë që shpesh edukimi dhehet nga ajo që vuan, nuk është ishë nga që lefimi, lefimi, por e nga vuajtet njërzore dhe këj tranzicion, me mdojnë, nuk ishte tranzicion, demokracia ishte tranzicion për të fshehur demokracin, e këtëm po të për ta maskuar ato dhe për të pasuruar klane, që demokracia këto nuk i pranon klane pasurimit, sepse ato për unitetit kombëtar të nojnë në rand ato dhe nuk zbatohet një parim po kryesori demokratis që politikberia ka detyra edukuse pa dhun, pa grushtë shtetit, pra pa pasione për para ekraneve për edukim nërëzor, që ajo e për edukon shumë kejtërin, por të ruaj unitetit kombëtar në format të tila, me urtësi, me inteligencë për t'i pajisur qytetarë dhe me dije për rrugën demokratike që do të mjekin. Në këtë kuptim, të në këtë ishte një kurs tradicioni. Pra, ishte një kurs tradicioni dhe nuk ishte tradicion. Pra, ndaj, ata e kanë baruar misionin e tyre jashtas, majtas, nga të gjithanët. Mirë po, politikë dërja, thot, demokracia është vetër e arsyes. Pra, një arsyeja është kjo, që ne duhet të mbarojmë reformën në drejtësi, të mbarojmë ato kushtet për integrimin, dhe ti ki edhe kjo që është. Dhe duhet një politikë dërja e re, kështu edukojmë neve edhe si qenje
njerëzori që të kthehemi në humane, e kuptoj. Por edhe ne ato që të ruajmë principin tonë për parvalësinë e mendimit tonë dhe të krijojmë asamblet qytetare. E qartë. Shumë faleminderit. Gjithmirat, presim telefonatën tjetër, po umbur kohë. Alo, përshëndetje. Fokusoni më shumë te problemet tuaja të përditshme. Mirëmëngjes, zotëri. Si e ka lanë? Mirë. Faleminderit. Je shumë i komunikueshëm. Të ndjekim jam atë javën në televizor të orën e emisionit. Ditë pas ditë. Telefonata me ditë rëvëmë i kemi në gjurë. Po këto telefonata së prapën e rëndime në shu. Jënë të vërteta, po se në vërteta. Po për se ti mas me desa, me ka se kush për e në vetë. Tani do i lidhësh mirë fjalët, apo s'do i lidhësh mirë? Në liberalit të kam disa herë, jo për probleme, të marrë për gjatine, se probleme... Po pra, po të pak të minimumi që mund të bësh, fol pak sak, do më thënë, telefonata jo rendimente nuk po... E, rrash, të respektoj të jatë, të më gjësh, onë të më gjësh, se ku flash shumë, nuk të më divizionat i fjalit. Më falë. Oke. Unë desha me pëtë, se cëtë politika shtetit. Shtetit është regulatorit gjithë vendit. Ti e gazetar që po bon për popullin. Unë të respektoj të shumë, se i qytetar me ligje, me regula, ti respekt kjo në zemë. Faleminderit. Njëre po patë respekt, ka si jo e ka edukat. Unë të gjerë për emisionin, ti e shumë i komunikushëm. I shumë i sjeshëm. Shumë faleminderit, e blersoj. Jo e shumë i sjeshëm, po përgjë mi ka një respekt për tja shumë, e e shumë i mjë plodi. Oke. Shumë faleminderit, ju përshëndes. Kanë shumë respekt për tyja, kanë një shumë gazetar i mirë, po nuk ndonë që të ka. Faleminderit, vërtet. Mirë pashim, gjithë të mirë. Mirë të gjofshim. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? E kemi? Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, zotri. Mirë mëngjes. Po urdhoni. Po ule pak zëri se me Klodin je. Mirë mëngjes, Klodin. Mirë mëngjes. Deshta të përshëndes njerë, je ke një emision të shkëlqyër. Shumë faleminderit. Ta theme modesti i shkëlqyër është. Jo për mua, po për qytetarët në fakt, se... E marim reagimin edhe jashtë emisionit, do më thonë, dhe realisht është duhet më shumë përpjekje për të ndihmuar qytetarët. Duhet të përshëndes, se je shumë i duruar. Okej. Okay. Je shumë i duruar. Nëse më thoni për të bërë diçka tjetër, ma sugjeroni. Tani dëgjoj, më fal, a? Nga telefoni, se nuk i pyeta. Do të përshëndes edhe Velin që do bën një shesh. Po, me këngën. Më fal për durimin. Nuk, okay. Do të ftoj në regionin tuaj të dy partitë me 30 qershor që të dalin e të bëjnë një duet në të sheshin e mollë e Gjerama me lullbasin të ruhen basë këta. Të ruhen në shesh? Të zhihin në shesh, jo publi, vetëm e ta dy. E ta muarët kusht të duhe, mani, njëri që ta mu në shush. Ti thua të përdorin forcen? E, forcen, vetëm e ta dy, nërveti. Do më thonë të kthejemi pas. A gjinaf, publi, a gjinaf, publi, dojnë, a gjithë. Dysa protesta, dysa protesta, të. Ajde, falemderit. Nese, protestat të shëndoshin një vend, sepse evitentojnë problemet, ato të cilat janë vërtet me... Ato të cilat janë vërtet me argumente, më dëgjoj deri në fund, se po... Me prishje djerës me poblit anë shumë gjenaf. Po të më dëgjosh deri në fund, unë jam shumë i kujdesshëm kur flasë, ë? Shumë gjenaf djerës a poblit. Po bra, unë po them... Okej, falemderit. Më dëgjoj për mes ekranit nërkohë. Unë po thoja që një klasë politika, po një qeveri e shëndoshin protestat, sepse nxjerrin pa problemet, protestat të cilat kanë argumentet më brënda tyre. Telefonat e radhës, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si më gdhine? Po mirë. Bo qiti. Faleminderit. O, Gjodi. Urdhoni. Unë shfaqi që këtë demokratike që rade. Si nuk e të gjovat, përsi të dhe njërë të lutem? Kom shpresa të plota që të dhe demokratike. Ke shpresa të plota tek? Pushtetin lokal. Po atë pushtetin qëndror, në gjithë dhe parakoshe, dhëtë të dhe në demokratët. Por që anë një problem për pjoti. Nga telefononi ju, zotri, se nuk ju pjota. Gjatë nga Laçi. Po. Anë një problem. Dhe të fitojnë, që se nuk ma prëndimet në Lulëzim Basha, dhe të fetë në protestat nga demokratike në qëtërite. Edhe për të një, ashtu një, konkret, shumë konkrete, në një palat për 36 familjesh, 28 familje janë qëtërisë. Te e të dëmërat. Ska lidhja, së mund të përgjësojmë këshu? Jo, jo me thërë, ojtë përvecën i qabët. Po, mi më dakord, mund të jetë një
Po që s'është e thonë, gjithës e si. Kje shumë ke, ka më rezolacion kjo duke bërë... Oke, shumë. Kjo është, a problem të sena, ma gjakë mujtë të sena problemet, nga të batike e të qëtë në bimirë. Po pra, po, po, a do ecim qikë për para ne, apo vetëm... E qartë, e qartë. Nuk e di unë, nuk e do Shqipëri. Okej, mirë, shumë falënderit. Sa duke qenë se jemi në fund, presim disa telefonata të tjera të cilët kanë ndoshta ndonjë problem më shumë të rëndësishëm se sa kaq. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirëmëngjes. Po. Jam zonja nga Vlora. Po urdhoni. Ju kam marrë 2-3 herë të funë kemi. Mhm. Ju falenderoj, estër jam po nuk kem te provi. Mhm. Të kanë marrë gazetarën në telefon, zonjë? Nuk keni bërë punë, ba, rofshit. Okej. Okay. Keni shumë të nderuar për mua dhe për gjithë popin e publikut. Shumë falem deri, zonjë. Na vjen mirë që deri diku keni marrë. Me realet e popi bejtësimi, ato që nuk i bënë dikush... Mundohemi, jo të gjitha, do më thonë, sepse... Mm-hmm. Jo të gjitha, sepse në disa raste nuk është se qëndrojnë pretendimet e qytetarëve, ndaj ne mundohemi. Shumë faleminderit zonjë, më vjen mirë që... Po nesër si do okay. Reagojnë nga ata, mase shpresat 90 i kam të umbra, po do shikojmë mase kush e di do dorën zonjë. E kuptoj, okej, okay, do mbetemi në kontakt, faleminderit zonjë dhe uroj më të mirën për ju. Një ditë mbarë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Mirë mëngjes. Dhe shëtë përshëtese gazetarët e bukë, dhe të premin e ujësilët, që është jeti. Dhe nuk kem nevoj vetëm bërë një shemën, pa një mujë në Borrell ka pas lagje, ka e nëllë mu. Lagje në Borrell. Sadion, e? Po, po. Në... Nuk e di, në Borrell ishte? Në Borrell, në Sadin. Në Sadin Borrell. A di në kë njerës, bravo që ofi pësatarëve, qarë dhe thot, në bini 100 personat e lë mu. A imaginoni në një shtetë, kush ma përgjësia, ma. Mm-hmm. Pra, është shka këni bani, i në bërë, në vend që të inkuarojnë, të thonë, bani ma shumë një gazetarëve, dalë njësë të thonë, këni bërë pak, fajnë ka gazetarë, fajnë dëgjo, ka... Po, ka dhe një, se ne për balë këtyre reagimeve, mund të themi që të ke fundis është dhe detyra jone, kuptojnë që të merim e këto. Ja, pikrisht. Kjo është thjesht një dëshire jona duke parë situatën se si jemi, më kupton? Ashtë një diçka që unë e di, unë e kuptoj, njerëzit janë pa kënaqur, në më thonë, ata cilët kanë pretendimet e tyre që për diçka që nuk shkon mirë për ta, dhe kur ne përballemi dhe na dele kundër ta, nuk ja zgjidhim dot për shkak se s'mund shkelim ligjet. Bacial. Tani s'mund na atribuojnë pse nuk e zgjidhin problemin sepse është faji i tyre, më kupton? Ne s'mund të shkelim as mbi parimet tona, as mbi rregullat dhe ligjet. Unë banë përshtypja ta që... Nuk du mi komentu se nuk është një... Dakor, jo, nuk ka një... Banë përshtypja ta që thonë, këni faj ju, Allah, ka faj në pozita, ka faj në protesta, për protesta, mirë, dhe ju... Klasa politike... Po. Protesta, dhe ju... Në gjithë një probleme, zëtë një. Po, pikërish pra. E, pa tere, këto problemet, a i po duhet, ato që të thrasin telefon, do t'jene, këna është në zërin problemet, se po nuk në zërin problemet, nuk do të vanë e dashnër të politikës, vla. Po, pikërish, pa. Po, dashnër qeverime në maru, vla, më kemë maru. Me ba fresë për qeverisë. Ato e në zërin, në mirë, ata, do t'jene zërin problemet, se ata një më të ndonë me këto problemet. Po, po, pikërisht. Halë tona. Pikërisht. Shumë faleminderit. Faleminderit, faleminderit, e vlerësojmë. Gjithë mirë, shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Nuk e val aty. Alo. Okej, ndërpresim. Dalim në telefonatën tjetër. Nuk kishe val zotri, pozicionon diku tjetër dhe komunikojmë sërish nesër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Po, zotëri, mirë mëngjes. Qodin? Po, bashkë kemi drejt për drejt, urdhoni. Po, përshëndetje. Po, përshëndetje. Jemi një qytetar nga Fieri. Po, po na dëgjon nga radio ti? Po. Okej. Okay. Jam duke hetur biletën me makinë. E, dukesh. Jetë shumë urime për emisionin. Faleminderit. Shumë i mirë. Për shtype që më bën gjatë gjithë kohë si u gjojë është që vetë ju marrë njerëz që nuk kanë halle konkrete për veten e tyre, po marrë njerëz vetëm për politikën. S'është vërtet kjo? Po çu duhet politika më? Po pra, jo, po nuk është e vërtet kjo sepse ne nuk i kemi lejuar dhe unë pak të vetëm ditën e sotme kam 5 numra telefoni që i kam marrë të qytetarëve. Po, në fundit më bëri përshtypje që ju akuzon lideri juaj, ku ta di unë budalliqe. Ai personi që tha kryetari juaj. Po,
Po, kryetari ju, në fakt. Po, bra, ne. Po, që ti... Ishte më çuditshme, të shi. Po, që ti bëjmë tani, jam thuaj ti mua, ti është në pozicionin tim, çfarë do bëje? Asi gjendet e kësha mbyllu që momentin e parë... Po, jo, ndo njerë, mungesa e dijes duhet lënë që të ecë, që personi ta kuptoj vetë. Nuk besoj se të kuptoj. Po, bra. Është një emision shumë i bukur, nuk e pse e prishë temën e emisionit duke futur politikën me. Jo, nuk, dëgjoj, unë e zgjata me atë, kjo s'është vërtet, njëse nuk e di sa na ka ndjekur. Në vazhdim. Mëngjes, po pra mëngjes për mëngjes, po ne thuajse çdo ditë transmetojmë kronika që i kemi zgjidhur problemet e qytetarëve, dhe po të merreshim, po të merreshim me politikën, s'do kishim, nuk do kishim zgjatur kaq shumë, do e kishim mbyllur si emision. Nuk e kam me ju që ju merr me politikën, ju jeni shumë nervoz. Jo, po edhe un apeloj çdo ditë qytetarët. Po pra, po edhe un apeloj çdo ditë qytetarët që ata që do flasin për politikë do kenë kohë shumë të reduktuar. Edhe me zotrin pak më parë e zgjata pak sepse ishte problemi që filloi të fliste ndjes kot për median, më shumë se ç'duhej për median që ka emision shumë të rëndësishëm në shoqërinë, kupton? Ndaj e zgjata se un skam nuk përplas brirët me ata që flasin për politikë sepse për fat mirë skam ndonjë mbindjen time personale. Ne, prandaj po them. Shumë urime për emisionin. Kështu që për sa kohë nuk kam asnjë konflikt interesi me partitë politike, jam i fokusuar tek problemet e qytetarëve, ato më interesojnë më shumë. Ju uroj ditë mbar. Së gjithë ka. Shumë faleminderit. Gjithë mirë atë udhëtim të mbar. Telefonata tjetër për mëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Ule zëri televizorit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zëri televizorit, zotri. Mëngjes. Ule zëri televizorit. Ikim me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesoj, nga telefononi? Telefononi nga Durrës. Po, urdhoni. Po, si ka mundë si më të qartë. Hmm. Ujtë e shë gritë, duke shofi me si popu që në dhe po gujnë të ujtë, ke gritë atë të gjitha. Në droga të kemi shumë të urta. Ku punoni, uzoj? Me pensionistët. Në faktin të shi, gjani që bësh aty politikë në njëri të tjetëri, që për që veri smirë, kjo për që i smirë aji, kjo është brajë zokë. Ne kemi 6 vjetë me ujë gripë, me drita smirë, me gjitha, me rokë për ngritë. Ok. Që të qenë halin tonë, familjes tonë, e të hanë se ku doli aty televizor. Ku dhe vështë televizor që fletë aty, se kam gjithë të tonë. Po të vesh do njëri e kam gjepi në dopë. Ku se për popin dhe qa njëri halin, dhe lëmëzoj, lëmëzoj qeveri, njëri lëmëzoj opozitin. Jo, nuk i lëmëzoj, jemi të halet e qytetarve, kështu që këta do kënë më pak zë, ashtu si ku në kam pasur. Ata që flasin për çështje të tilla do kënë më pak zë, po them, do dominoj ata që kanë probleme reale në përditshmërinë e tyre. Ne në kësha një hal ato që popin është pa lek, pa drita, pa uj, që pa pagun më shumë, pa bën më shumë. Në kuptova. Dela ti pa hala koma më groshën, po vem groshën me zverës. Nuk e arrin dot ato minimum në jetesës me jetu. Ok, mirë zoj. Tu për ditë bi gjash, ati e dali zihen ati, jo kam bërë uqë, jo kam bërë e shtu. E qartë, e qartë. Ok, nuk e qënë se jemi në fund, presim edhe 2-3 telefonatët të tjera, në të falendero shumë dhe durë një ditë në barë, ndërkohë ndalim telefonatën tjetëra, alo, përshëndetje, mirë mëgjes. Përshëndetje, mirë mëgjes. Kam një problem, kemi një problem në banorë të palateve, dy palateve të më dhaktu që ka bërë firma dikë. Qërë problemi? Me oshe. Po? Ka disa muaj që ka prerë energjinë elektrike në shkallë. Po pëse? Në të tre shkallët me primi sepse nuk kanë paguar ndërtu, nuk i ka paguar ndërtu si kontrata. Në fakt, kemi disa muaj që povuajnë, kemi informuar të gjitha instancat dhe asnjëri nuk e qanë kokën. Një herë urdhëroi ministri të lidhen përsëri shkallët, u lidhen 10 ditë pasaj kur u shkarkua ministri me njerit një hoqin përsëri. Firma ndërtuese ka paguar 15 milion lekë për të gjitha kontratat. Atje nuk janë të cikluara konkretisht kaq për familjet, kaq për bizneset apo kaq për shkallët. E kuptova. Por ka paguar 15 milion lekë vjetra për të gjitha kontratat së bashku dhe osheja e dikushme para 15 vjetëve kur ndërtuar palatet, ka ardhur dhe ka instaluar saatet në të gjitha vendet. Ma dje dhe në shkallë fillimisht vonë saatet. E kuptova. Ta faturistat e tyre i vodhen, i morën qari bënë këto saatet, jo që nga shkallët, duke di qari bënë ku i quen,
ne vazhdonim të paguanim korrentin e shkallëve deri në fund të vitit të kaluar. E kuptoj. Pra, rreth 10 vjet ne kemi paguar energjinë dhe tash pa pritur dikush, duke dikush është në ata më i zgjuar, më i mençur. Ka vetë ta pret tash çka ka me njërin apo me tjetrin, ne nuk e dim, po ne vuajmë tash. Edhe ju jeni pa energji elektrike, ë? E shkallët. A shkallës, a, okay. Po shkallët mos haro se shkallët janë me korrent trefazor. Dakor, dakor, e kuptoj, nuk e... Edhe të shkallët është e liru ashensori, është e liru korrenti i pompave që me dhe gjithë palatë. E kuptoj, kuptoj, jo, jo, dakor, dakor, nuk është se po e minimizoj si problem, pa tjetër dhe kjo shqetësues është, po mendova se nuk kishit asë në shtëpi, prandaj. Edhe do ishte situata akoma më e rëndë. Nuk e di... Edhe çfarë zgjidhje u kanë dhënë përballë kësaj situate tani? Ne kemi disa muaj me këtë situatë. Aha. Dëgjoj, mund të lini një numër telefoni të regjia? Patjetër. Okej. Okay. Mos e mbylli telefonin, lëreni tek regjia dhe të shohim se ç'mund të bëjmë për këtë rast. Mirë, falenderoj shumë. Gjithë mirë. Marrim numrin e telefonit, presim telefonatën e radhës. Ndërkohë, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes zonjë. Mirëmëngjes. Po urdhoni. Jam një zonjë nga Durrësi. Po. Faktikisht mora për një rast i cili nuk e di në këtë botë se drama se si ka kthy, po ka një vit e ca që po punoj në një fason. Po. Dhe tash jam me leje lindje. Po. Mi po, raportet nuk mi pranojnë. Kush nuk i pranojnë? Pranojnë që nuk të takon raport. Nuk e kuptoj tash, nëse punon një vit e tre muaj, nuk të takon raport marrësh? Kush nuk jau jep raportin, zoj? Po, tash, të sigurimet e kthejnë, thojnë se e ka fajnë të puna. Të puna e kthejnë, thojnë se ka fajnë shtetit. Ju keni qenë siguruar, zonjë? Urdra? Tek puna ku keni qenë, jeni me sigurime? Normal, që në momentin që kam hyrë, më thënë, jam me sigurime, por të shi nga puna më thënë që nuk të pranohet sepse të kam majtur 3 muaj në provë. Më thua e cili ishte i person që rinë 3 muaj në provë, sa do hajë familja të shpia. E kuptoj. Do më thënë ju e keni marrë raportin nga mjeku për katës, po, edhe nuk ja u pranojnë tek... Vazhdimisht, po në e kthejnë nga sigurimet, kuptojnë? Ja, kuptojnë. Që nuk të pranohet... Mirë zonjë, dëgjo, pa unë burko, lini dhe ju numër telefonit tek vajza regjisë, edhe do t'ju kontaktojmë pas emisionit. Okay. Në rregull. Jo, jo, mos ma thuaj mua, thuaja vajzës tek regjia, në rregull? Okay. Shumë faleminderit, ditë mbar, mos mbylli telefonin. Presim me telefonatën e fundit për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Alo? Kemi? Alo, po, mirëmëngjes. Po. Lajmërojmë nga Zvicra. Po, përshëndetje. Desha një 2-3 fjalë, kështu që mua mos më pëlqen. Kur fitoi kjo zonja në Suedi, u lishuan këta politikanë me urime, me kënaqësi, me krenari, e uruan me të drejtë. Po, desha ti pyes këta njërë. Po, alo. Pak shpejt të lutem, po, se jemi shumë vonë, po? E di se shpejtoni, por desha të thamë që qëfar krenari e kemi ne ndaj këtyre politikanëve. Po. Se shqiptarët gjithë jashtë nga janë, janë shumë të mirë punojnë, kur kthehen aty nuk kanë vend se vlerësohen të tjera gjëra prandaj. E po, kjo është e keqja që nuk vlerësohet njeriu, po njerëzohet rrugaçit atje në popullin shqiptar. Okej. Okay. Mirë, përshëndet shumë. Rrinë në këtë shkallë këtu që vetë shqiptarët ku janë kanë të telashe. E kuptova. Jam shumë vonë me kohën, kërkoj ndjesë të telefononi edhe nga larg, gjithsesi do kemi raste të tjera për të bashkëbiseduar. Shumë faleminderit, një ditë të mbar. Edhe juve. Publicitet kthehemi pas pak me titujt e gazetave. Kthehemi në studion transmetim të Drejt për Drejt në pjesën e fundit të emisionit Ora Juaj me titujt e gazetave, ora 7:30, titujt e gazetës Koha Jon me artikullin kryesor për sot, PD asnjë pazar. Me Edi Ramën, kreu i Partisë Demokratike, hodhi poshtë skenarët që vinë nga qeveria, mint e ndjen ankthin, e ndjen frikën, kanë filluar të përhapin versionet e daljes nga kriza, qeveria përbashkët Basha Rama. Le ta themi qartë dhe prerë, pazar në kurisë të qytetarëve kur, asnjëherë. Ndjelurzin Basha rëzoi orvatjet që po bëheshin në kulisat, në kulisa mediatike dhe qeveritare për të përhapur dezinformimin se Basha dhe Rama do firmosin një marrëveshje 10 vjeçare për bashkëqeverisje, po DDLS-i kanë vendosur që data 2 qershor do të jetë një demonstratë e madhe ku dihet fillimi por jo fundi i saj. Në faqen 3 e gjeni shkrimin kryesor për sot. Të tjera shkrimi veçojmë. Prezidenti Ilir Meta mes Kosovës dhe Shqipërisë duhet hequr çdo pengesë që nuk cenon marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Faqen 6, 7 dhe 8.
Në kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim, Vasili Këshilleri Lindjes, mos paguani më për deklaratat e deputetëve të huaj në faqen 8. Sot raporti pas Francës dhe Holandës edhe Belgjika kundër hapjes së negociatave për Shqipërinë në faqen 10. Ish deputeti PD-s Luciano Boçi, zemërimi popullor s'ka për të kursyer karrigen dhe qetësinë Ramës në faqen 10. Ish deputeti LSI-s për Veprim Spaju, opozita të bëj thirrje për masën ekstreme të mosbindjes civile, opinion nga Armand Shkullaku, kur do t'i shkruaj Rama një letër kujtim gjuzit në faqen 11. Grita Duma, kushdo që ka vjedhur me tendera sekret do mbaj përgjegjësi penale. Në faqen 9, njoftim Agjencia Shtetërore e Kadastrës kërkes për ambiente me qira për zyra, në faqen 13. Pas gazetës ku ajo ndalemi te Gazeta Shqiptare, titulli kryesor për sot, legalizimet për 13.000 shtëpi, ja procedura. Vendimi hyn sot në fuqi, tapi për ata që ndërtuan në tokat e bashkive. Agjencia Shtetërore e Kadastrës shpjegon procedurën legalizimit të trojeve, përfitojnë familje që ndërtuan në vitet 1991-2007, si regjistrojnë dosjet me probleme. Dokumenti sekret për fajtorët e Qafbarit, dosjer, analiza për ngjarjen e vitit 84 nga komandanti i Repardit Riza Musallari, Dalip Zhabolli dhe Hajreddin Fratari, inkurajuan të dënuarit për revoltën. Përleshjen në Tiranë tentuan që ta rrëmbenin, polici plagos me armë të riu në faqen 8. Në deklarimet për vitin 2018, kush janë deputetet e pasur në kuvent? Lista e plotë llogarive dhe pronave për Shehajn, Shametin, Ndoshin, Yllin Abazin në faqen 4 dhe 5. Intervista e ditës, zgjedhjet të mbajnë në kohën e durë nga Damon Wilson. Opinion nga Armand Shkullaku, kur do t'i shkruaj Rama një letër kujtim gjuzit në faqen 21. Opozita, qeveri, Rama Basha, kreu i PD-s, kur pazar me të keqen, jam mbrojt shkulla në faqen 3. Tiran vrasja Mario Mellari, gjukata pushon hetimet për gjuzin në faqen 9. Intervista Alketa Selima, ish kandidatja për eurodeputete, po mendoj rikëthimin dhe shkrimi për mbyllus, mjek për Shqiprin, procedura e plot për punësimi në faqen 11. Dalim të Gazeta Shekulli, titulli kryesor për botimin e kësajt mërkure, lirohet vrasësi Majolarit nëna shteti ma vrau djalin dyherë, Kastriot Gjuzi është lënë i lirë pasi ndajti nuk janë gjetur prova. Ngjarja ka ndodhur në 10 prill 2018. Holanda, Shqipëria në BE, vetëm negociatat do të duan vite. Deputetët holandez publikojnë përfundimet pas vizitës në Tiranë, viti largët për BE-n, gjykata kushtetuese në dorë të qeverisë. Në faqen 7. Kallëzimi dhuruan policin pas protestës 6 ish deputet në hetim në faqen 11. Hipoteka 1.020 emra që kanë gati tapit në Tiran, personat duhet tërheqin dokumentin në zyrat e hipotekës në Tiran, emrat në radhë pasi kanë marrë lejen e legalizimit nga Luizni në faqen 21. Udhëzimi tensionën në veri të Kosovës, aksionet e policis acarojnë Beogradin në faqen 16 dhe 17. Zgjidhja shqiptar doni një pakt të madhë kombëtar apo një marrëveshje të re PD-PS. Karlskau, Shqipëria në Këshillin e Sigurimit nuk ka kohë për të pushuar në faqen 4 dhe 5. Skandali 216 tenderet për klientët e Ramës top secret, masivizohen prokurimet e klasifikuara si konfidenciale dhe mirëmbajtja e rrugëve në dosje të mbyllura në faqen 10. Violeta Miraga, dinastia Dilo Sheperi, historia përjetësohet në një libër në faqen 19. E lexoni këtë shkrim për mbyllës në gazetës Shekullit. Ndërka që eci me temën në vijim, me titullin kryesor për sot, ideja e presidentit Kosovës trazon
opinionin në të dyja vendet, skenari Thaçi, sa realist është bashkimi i Kosovës dhe Shqipërisë, në faqen 4 dhe 5. Partia e Merkel, qendrim zyrtar për krizën në Shqipëri, nuk kemi të drejtë kërkojmë shtyrjen e zgjedhjeve, duhet dialog qeveri-opozit, në faqen 3. Zbardhen dokumentet gjatë presidencës, Clinton në roli i Sali Berishës për të penguar pavarësinë e Kosovës, në faqen 6. Dokumenti sekret, kryetari DEG-s urdhëroi përdorimin e armëve ku plagos Konstantin Gjordeni, dëshmia e Gjordenit, jasim plagosi oficeri me pistolet, në faqen 6 dhe 7. Zgjedhjet greke minojnë marrëveshjen e detit dhe paktin me Shqipërinë, në faqen 7. Një portret për mërtirajnë dhe për Kriston, në faqen 20. Editorial nga Mirabaze, populizmin që po bënd të pasigur të ardhmën e Kosovës, në faqen 8. Ramën e ka rëzuar kujtimi dhe Muslimi, në faqen 9 nga Lorenz Vangeli. Në shkrimi përmbyllës nga Skënder Minxhozi, ta rëzojmë me çdo kusht flirtimi i rrezikshëm me dhunën, në faqen 9. Dalimit e gazetë e radhës Dita ekskluzive, punët e pista të Mitatit, Spartak Braho publikon dokumentin, letra që Mitat Frashëri dërgon dhe Partisë Nacionaliste të Napoleon Zervës. Në maj 1924 u planifikua krijimi pas luftës i një federate greko-shqiptare, ku komandën e përgjithshme ushtarake merrte Athina. Braho, një letër dokument në vëmendje të kolaboracionistit modern Edi Rama, nga botimi së cilës kolegu më i ri, kryeballisti i tanishëm Adriatiku, do thartohet, është shkruar vetëm pak ditë para Kongresit Përmetit dhe në kohën kur zervistët po kryenin masakrat e përgjithshme të pastrimit etnik në Çamori, në faqen 4 dhe 5. Opozita nga kanaçet bomba të zjarin në kullën e Surelit, paradoksi që prodhoi loja e luftës e shpëtua në Ramën nga Hija, ku e kishin vendosur zullumet qeveritare dhe largimi nga shtresa e mesme dhe e varfër, në faqen 2. Të bekuar dhe të mallkuar nga këta palë udhëheqës, Karben Duka, në faqen 6. Flirtimi rrezikshëm i opozitës me dhunën, nga Skënder Minxhozi, në faqen 3. Udhëzimi si do punson mjekët, pikët që duhet siguroni në dy faza e konkurimit, në faqen 12. Motivet arkeologjisë, një sistem, një sternet lashtë e Durrësit, nga Bekim Zeqo, në faqen 14. Mësimi pa dëgjuar i Kosovës binacionalizmin, në faqen 18. Të ishin titujt e gazetës Dita, zhvendosemi tek Liberalia. Mitrovica, luft apo strategji? Pa u mbushur një muaj nga samiti i Berlinit, një aksion i policisë në veriun e Kosovës, serbët i përgjigjen me ngritjen e MiG-29 dhe katishmërisë së ushtrisë. Politikat e dy vendeve, pas ngrirjes së marrëdhënieve 6 muaj më parë, takohen në Mitrovicë, vatrën që tregon edhe një herë sa delikate, e nxehtë dhe me status të pazgjidhur është, në faqen 2-3. Lexoni këtë shkrim kryesor. Basha s'ka bazar dhe qeverit për bashkët, kreu i PD-s në Elbasan për protestën e së dielës, kur e ministri Dark me shtabin elektoral, e lexoni në faqen 5. Me ta zgjidhje pa opozitën, problematike, rruga e zgjidhjes nuk është për jashtimi. Intervista, presidenti flet për raportet Shqipëri-Kosovë dhe zgjedhjet e 30 qershorit. Editorial nga Ervis Iliazaj, dështimi spektakolar i populizmit të majtë europian. Koment nga Clementin Mille, rreziku dhe risku i përplasjes civile, në faqen 7. Në shkrimi përmbyllës, opinion nga Bernd Riegert, jo revolucion bashkimin evropian, të plotë e gjeni
në faqen 6. Ndalim dhe këmapo, kriza politike, Rama darkon me deputetet Basha s'ka pazare me krimin, nis loja me nervat e kundështarit, kure ministri Edi Rama fton dargën e madhe, deputetet socialist dhe kuretare dhe pësës në rethe për diskutuar mbajtjen e zgjedhjeve lokale në 30 qershor dhe pa pjesëmarrjen e opozitës. Zgjedhja vetëm është largimi i kryeministrit Basha, e kryeministrit Basha, jo bashkëqeverisje me Ramën, pazar nuk u rrisë qytetarëve, nuk do ketë kur. Në faqen 3 e gjeni këtë shkrim kryesor, sot progres raporti 3 vendet kundështare për Shqipërinë. Integrimi i Komisionit Evropian paraqet sot Parlamentit Evropian në raportet e progresit për shtetet. Në procesin e zgjerimit, ku përfshihen shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe Turqia. Në faqen 4. Autobox boll këtë pornovarfërie me fëmijët nëpër ekrane nga Anton Palushi në faqen 2. Raporti zgjedhja e vatë stakës në KLP shkeli frymën e ligjit në faqen 5. Ide, Ayn Rand, revolta Atlasit si revolt e liberalizmit, opinion një lojë re me kufit në Ballkan në faqen 7. Sundimi i ligjit shumë të arrestuar dhe të plagosur në verit Kosovës në faqen 14 dhe në rubrikën e komendit, rezultatet e zgjedhjeve europiane përkejsojnë perspektivën e Ballkanit. Jo revolucion në bëj nga Bernd Riegert në faqen 7, shkrimi i përmbyllës, ndërkohë pas mapës vendosemi tek standardi. Intervista e presidentit në vend, një vend pa gjykat kushtetuese, është një vend pa kushtetut, meta zgjedhjet pa opozitën, problematike pluralizmi politik garantohet vetëm nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Në faqen 3. 216 kontratat klasifikuara, po DDLS-i akuzojnë qeveria fshehu korrupsionin, klasifikoi si sekret shtetëror, tendera me vlerë miliona euro. Në faqen 5, ndarka e punës, zgjedhje pa opozitën, Rama mbledh shtabin elektoral te kish vila Enver Hoxhës. Në faqen 4, diabeti gjithçka që duhet të dini, por rreziqet e sëmundjes së heshtur kurat natyrale, në faqen 12 dhe 13. Mbyllje dyert, Deutsche Welle, Franca, Holanda dhe Belgjika kundër çeljes së negociatave për Shqipërinë, në faqen 2. Zotimi nga Elbasani, Basha, pazar në kurisë të qytetarëve s'ka për të pasur, largimi Ramës i panegociueshëm, në faqen 4. Një vizita në Tiranë, delegacioni SBA-s takime me klasën politike, zgjidhje krizës sa më shpejt, në faqen 6. Probleme serioze, politika rënuese agrare dhe futja të VSH-s ndërmarrit bujqësore në vështirësi, në faqen 10 dhe shkrimi përmbyllës për sot i gazetës Standard, analiza karta e studentit, fasada e radhës e qeverisë nuk plotëson nevojat bazë, në faqen 9. Këto ishin titujt e standardit e si me telegrafin PPP-ja e re, 281 milion euro për 17 km rrugë, rekord europian. Zbardhen dy koncesionet dhe pa kërkurat të rrugëve që do të miratohen pak ditë para diskutimit në kuvend të projekt ligjit për ndalimin e partneriteteve publik-privat, segmenti Milot Baldreni shtohën 21 milion euro nga projekti i parë dhe rrugës Orikum Dukat 50.5 milion euro për 14.7 km rrugë dytësore. Përveç kompanive koncesionare janë krijuar edhe dy shoqëri aksionere. Në faqen 3. Një çfarë duhet të bëjnë shqiptarët për të emigruar në Kanada, ekspert i emigracionit sqaron kushtet e përfitimit të lejes së punës, bashkimit familjar, vizës së shkollës dhe pse shqiptarët nuk duhet të aplikojnë për azil në shtetin kanadez, kriteret gjuha, profesioni, mosha, punëdhënësi dhe diploma. Faqen 8 dhe 9. Ish ministri Marko Bello, në Shqipëri elitat politike nuk qarkullojnë, politikanët kapen me thonjë pas koltukut pushtetit. Në faqen 4,
Bashkang Elbasani, largimi i Edhiramës është i panegocueshëm, nuk do të ketë më pazar në kurisë shqiptarve. Sot raporti i Komisionit Europian, tre shtetet bëhen si thonë jo Shqipërisë, ndërsa pro Maqedoninë së Veriut, shkaku korrupsioni dhe gjyqësori. Në faqen 2, politika e ditës, presidenti Ilir Meta, zgjedhjet pa opozitën janë problematike, Erjon Velia nisin punën për kampusin e ri të universitetit, Xhelal Mziu kopshti në kampus me emrin e Zarife Hasanajt. Elmas Sherifi, kryeministri, po e çon vendin drejt konfliktit, në faqe 2-10, i lexoni këto argumente në rubrikën Politika e ditës. Ekonomi dhe sociale, sigurimet paguan 1 miliard lek për aksidentet në 2018-ën, transakcionet e bankave ngren euron, në verë pritet rënje, lista e pronarve që kompensohen financiarisht në 7 qarqe në faqen 16, 17 dhe 18. Personazhi i ditës, Elsi dhe Rudina, Hyshmetit çifti në jetë dhe në artë, Rudina, realitet i shfaqe në Telajo, i pasuruar me botën e brendshme të piktorit, njohja dhe pranimi i vetes për atë që jemi na bën njerëz më të mirë, Elisi artistët i pararendin ndryshimit botës me veprën e tyre në faqen 14 dhe 15. Këto ishin titujt e gazetës Telegraf si me rilindjen demokratike, deri në fitore bash asnjë pazar me të keqe largimi Ramës i panegocueshëm. Plani emergjenti PD-s ulje taksave të çmimit të energjisë dhe 30 lek për litër e çmimit karburantit, projekti PD-s në ndihmë të pensionistëve studentëve. Grabitja 216 tendera sekret, Rama 100 milion euro vjedhje nëpërmjet kontratave të shpallura sekret shtetëror dhe shkrimi përmbyllës, denoncohet skandali Velia i Helmond Varfrit me ushqime skaduara. Ecim me integrimin, ndërkohë prononcimi e Ndrit Brajmllari, parlamentarizmi ka rënë për shkak të politikës kriminale të Edi Ramës, opozita është e bashkuar për të shkuar betejës deri në fund, ka ardhur koha të ndërtojmë një Shqipëri, në Shqipëri një sistem demokratik parlamentar ku zbatohet ligji. Në faqen 3, intervista Flejta Kërpaçi, ne jemi të bindur që zgjedhjen e 30 qershor nuk do të ketë sepse s'mund pranojmë zgjedhje farsë. Në faqen 4, në brendësi të tjera shkrime në gazetën Integrimi, deklarata për media Petrit Vasili, tendrës sekret vjedhje flagrante parave të shtetit. Për Barim Spahiu, opozita duhet bojthirje për masën më ekstreme të mosbindje civile. Në faqen 2, koment nga Silva Caka, Akademia Sigurisë kthehet në Akademi në Rëmbimi dhe shkrimi përmbyllës nga Nora Malaj, ne jemi të varfër por të vjedhur nga qeverisja e dështuar të plot, e lexoni këtë shkrim në faqen 6. Me pasurin e shtypit përfundon emisioni Ora Juaj dhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve ju që u bët pjesë përmes telefonatave dhe të tjerëve që na ndoqën. Ndajemi këtu bashkë ka publicitet, pas pak vjen ditë e re, takimi radhës në orën 9 në edicionin e shkurtër informativ.